Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga Ditari, mbrëmjes këtu në A2-sien, ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Palët dështuan të dalin me një draft përbashkët për reformën zgjedhore brenda 31 majit, por ndërkombëtarët nuk i ndalin përpjekjet sot trokitën në dyert e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Teknologjia në zgjedhje KQZ dhe përbërja e komisioneve zgjedhore mban të ndara palët. Kultivimi i kanabisit pritet të pësojë rritje në 2020. Është ky konstatimi që vjen nga Qendra Evropiane e Monitorimit të Drograve në bashkëpunim me Interpolin. Në raport theksohet se Shqipëria është vendi kryesor që furnizon Europën me kanabis. Pas abuzimit seksual me 15 vjeçaren nga punonjësi i shkollës, prokuroria shtrin hetimet edhe tek drejtuesit e shkollës 9 vjeçare Azem Hajdari, ndërkohë babai i vajzës mitur hedh akuza edhe mbi policin për mos reagim. Sot u hapën dyert e çerdheve dhe kopshteve me rregulla dhe sjellje të reja, hapet lëvizja edhe në kufin toksor dhe lejohet plazhi nëpër strukturat akomoduese. Gjithashtu janë të hapura parqet, palestrat, qendrat e internetit, kampionati i futbollit dhe kurset profesionale dhe argëtuese. Mirëmbrëma, unë jam Arlind Disa, ndër të tjera gjatë kësaj hapësire informative do të ndiqni. Vendimi i reciprocitetit me Serbinë nga kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti ka nxitur reagime të ashpra në Prishtinë, Bruksel dhe Beograd, duke e cilësuar atë si cënim të dialogut. Kosova ndërkohë nisi sot fazën e tretë të lehtësimit të masave për frenimin e pandemisë. Përgjakjen protestat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 3 viktima dhe disa të plagosur mes manifestuesve dhe policisë në 3 shtete. Policia u solidarizua me protestuesit. Ndërkombëtarët ndërhyjnë sërish në negociata në përpjekje për të ndihmuar mazhorancën dhe opozitën që të gjejnë kompromisin për reformën zgjedhore. Pas dështimit të një marrëveshjeje në 31 maj, ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ai i Bashkimit Evropian dhe Britanik, shkuan vetë në zyrën e kreut të opozitës në një takim prej 60 minutash. Teknologjia në zgjedhje, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe përbërja e komisioneve zgjedhore janë pikat që po mbajnë larg kompromisin. Pas dështimit të një marrëveshjeje në 31 maj, ndërkombëtarët ndërhyjnë sërish me negociata në përpjekje për të ndihmuar mazhorancën dhe opozitën të gjejnë kompromisin për reformën zgjedhore. Negociatat nisën herët në mëngjes përmes komunikimeve me Partinë Demokratike nga ambasada e SBA-s dhe BE-s. Kur u pan se palët nuk po afroheshin, ambasadorët e SBA-s, Yuri Kim, ai i BE-s Luigi Soreka dhe britaniku Duncan Norman shkuan vetë në zyrën e kreut të opozitës në një takim prej 60 minutash. Diplomatët nuk pranuan të komentonin diskutimet, por kishin folur më herët përmes reagimeve në rrjetet sociale. Ambasadori Kim tha se palët kishin lëvizur drejt një marrëveshjeje dhe nuk janë larg nga konsensusi. Të gjitha palët kanë treguar se po lëvizin dhe janë shumë pranë. U vendos një objektiv, u vendos një afat 31 maj. Është koha të mos këmbgulni për pozicionet e pazbatueshme dhe ose të vendosni kushte të reja. Është koha të mbani fjalën që i keni dhënë popullit shqiptar. Koha për të arritur marrëveshje. Ndërsa ambasadori BE-s Luigi Soreka ritheksoi se reforma zgjedhore në përputhje me rekomandimet e ODIHR është kurs për uljen e Shqipërisë në tryezën e negociatave të antarësimit në BE. Britaniku Norman, që negocioi ulje në tryezë të palëve për reformën, tha se është dita për ta vënë popullin e Shqipërisë të parin, duke gjetur dakordsinë e nevojshme. Nga ana tjetër edhe vetë kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha u vu në lëvizje duke thirrur në mbledhje ekspertë demokrat për reformën zgjedhore dhe më pas aleatët e opozitës së bashkuar, ku i njohun mbi çfarë u negociua në tryezë dhe çfarë ndan palët. Mazhoranca dhe opozita nuk bien dakord me identifikimin biometrik të zgjedhësve në gjithë Shqipërinë. Përbërjen e komisioneve zgjedhore me 4 vëzhgues politik sipas kërkesës së Partisë Demokratike dhe formulën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku kryekomisioneri kërkohet të jetë i opozitës dhe jo të jetë i zgjedhur i mazhorancës, teksa të tëra lëvizjet u fokusuan tek opozita. Kryeministri Edi Rama u shpreh se do të presë edhe një ditë pa folur, pasi sipas tij mazhoranca e ka bërë të sajën duke respektuar afatin 31 maj.
Mirë, mbetemi tek e njëjta temë, tek reforma zgjedhore. Kemi zotin Nekeleta Alibeaj nga Partia Demokratike, i cili na është bashkuar në një bisedë për të kuptuar më shumë se si mund të shkojnë ato dhe kur do të kemi një kompromis apo një dakordsi në lidhje me draftin final. Zoti Alibeaj, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Afati u shkel, zoti Alibeaj, por ndoshta nuk është aq e rëndësishëm afati më shumë se sa produkti që do dali nga ajo tryezë e cila po bëhet gati si përcaktuesja e të ardhmes tonë, por sa e tillë është në të vërtetë, sepse pas përfundimit të afatit në selinë e Partisë Demokratike u dyndën me shumicë ambasadorët e vendeve të fuqishme dhe ne jemi mësuar se sa herë ndodh kjo, kemi gjithmonë kthesa të mëdha. Nëse u ishte lënë në dorë palëve shqiptare të diskutonin dhe të gjenin zgjidhjen për një kod elektoral sa më të mirë, pse duhet që ambasadorët të nxitonin trokisnin në dyert e partive pas afatit? Si ta përkthejmë këtë, për sa kohë ne do të jemi ata që do e bëjmë dhe po ata që do e pësojmë nëse nuk e bëjmë mirë? Afati u shkel, jo nga ne, jo nga Partia Demokratike, jo nga opozita e bashkuar. Detyrimin të cilin e kishim për 31 maj, detyrimin të cilin me vërtet ja vendosëm vete, sepse ka ngjarje të mëdha përballë që na presin, siç është çështja që do të diskutohen mbi integrimin e Shqipërisë në Europë, që do të thotë një prej kushteve të cilët duhet zbatohen nga 15 kushte është dhe ajo reformës zgjedhore, ne si opozit pjesën tonë e kemi bërë. Sigurisht ambasadorët janë të mirëpritur në selinë e Partisë Demokratike gjithmonë, me sa duket, të paktën në këtë pikë, fokusi ynë, fokusi i opozitës, edhe i ambasadorëve është i përbashkët. Një orë e më parë reforma zgjedhore, një orë e më parë reforma zgjedhore sipas atyre kërkesave që Bashkimi Evropian ka vendosur, zgjedhje të lira e të ndershme, e për këtë arsye palajon, po e quajmë edhe palën e ndërkombëtarëve, është në të njëjtën gjatësi vale. E vetmja palë e cila nuk është as pak në të njëjtën gjatësi vale, është e kith fare madje, është pala e pushtetit, është Edi Rama, i cili solli gjithë të kaos pikërisht për një arsye fare thjesht që të reformat mos bëhet, kushtet mos plotësohen, dera e Shqipërisë për në BE të mos hapet, e mbi të gjitha, ai të ketë të gjithë hapësirën e nevojshme për të vjedhur dhe njëherë votën e shqiptarëve bashkë me të dhe pushtetin. Ka që thjesht është fabula e këtyre 2-3 ditëve. Ne do të vazhdojmë, jemi të hapur, kemi bërë një kërkesë që të rimblidhet edhe njëherë, nuk heqim dorë nga kërkesat tona, nuk heqim dorë nga nevoja për ta bërë reformën zgjedhore një orë më parë e për ta bërë dhe cilësore. Keni bërë dhe një kërkesë, besoj këtë nisë toni për një takim nesër në orën 17. Po ku do të merret? Pra, ku është lënë dhe ku do të rifilloj? Tani për ta bërë qartë edhe për publikun se s'ka asnjë lloj sekreti në këtë pikë. Cilat janë kërkesat tona, besoj publiku i di prej shumë kohësh. Janë të artikuluara publikisht, jo vetëm kaq, por se ne kemi avancuar shumë kohë më para, domethënë kemi dhe draftuar, kemi bërë gati në ligje domethënë për reformën zgjedhore. Ajo çfarë është as pak sekrete në këtë rast është fakti që për çudinë tonë në fakt. Po, për atyre të cilët ndoshta nuk janë aq shumë të përfshirë në këtë historinë e çështjes zgjedhore, Rama është tërhequr nga të gjitha pikat, edhe ato pak pika që kohë më parë edhe kishim rënë dakord, njëra prej cilave është edhe përdorimi i teknologjisë në zgjedhje, identifikimi biometrik. Pra kjo ishte një çështje e tejkaluar kohë më parë, për cilën nuk ishte asnjë lloj dyshimi askush nga ne, që është një çështje e tejkaluar, madje bazuar në këtë lloj premise që kishim rënë dakord prej shumë kohësh. Ne kishim dhe avancuar, po themi, në propozimet tona, kishim ceduar edhe nga propozimet tona, thjeshtëzim të komisioneve zgjedhore, një numër më i paktë i tyre, madje edhe komisionerë zgjedhor, të cilët mund të caktoheshin nga ana e pushtetit. E dini tashmë se cila është formula jonë, ku partitë politike nuk janë më brenda qendrës votimit, ato të cilat vendosin për votën e shqiptarit, por janë jashtë thjesht në rolin e vëzhguesit me ca të drejta monitorimi, janë garanci minimale. Është tërhequr edhe nga çështja, edhe nga alfa, edhe nga çështja e teknologjisë. E pastaj, sigurisht është tërhequr nga çështja e administrimit, kërkon madje, duhet ja bëjmë me dije publikut, kërkon të ketë një administratë zgjedhore të përbërë nga njerëz që vinë nga administrata e shtetit, shteti i Ramës, që do thotë janë praktikisht
njerëzit të cilët ai paguan, e jo vetëm kaq, po edhe çështjet e gjykatës kërkon të ketë një gjykatë vetën. Vet Ali e vet Kadi. Kjo është ajo çfarë kërkon Rama. Ne i qëndrojmë kërkesave tona, prandaj kemi bërë dhe një kërkesë që Këshilli të mblidhet, të respektojmë jo angazhimin ton përballë partnerëve ndërkombëtar, përballë Europës, po dhe angazhimin ton përballë shqiptarëve, se kjo është më e rëndësishme. Pikat cilat ju tashmë thoni se janë në dorë të smajtës për të zgjidhur mbeten po ato, pra i përmendët disi, pra është dhe qeveria e përkohshme, votimi dhe identifikimi elektronik dhe depolitizimi i administratës, apo jo. Si do t'u sqaronit votuesve në formë më të thjeshtë, kush është Chelsea që ju mendoni se e zgjidh përfundimisht vjedhjen e votave dhe kush është Chelsea që ju mendoni se po përdor pala tjetër për ta marrë fitoren, nëse mund ta quajmë në tavolinë duke manipuluar sistemin? Janë disa Chelsea. 3 po i quaj unë. Okej, për ta bërë shumë të thjesht, për ta kuptuar njerëzit, domethënë ka një periudhë para zgjedhore, ka një periudhë ditën e zgjedhjeve, ka dhe një periudhë pas zgjedhore. Në periudhën para zgjedhore, problemet më të mëdha që kemi ne, kanë shqiptarët në fakt, është shitblerja e votës, terrori që administrata përdor ndaj qytetarëve, fakti që vetë administrata shndrohet ditën e zgjedhjeve dhe në fushat zgjedhore shndrohet në një detashment elektoral të pushtetit, dhe fakti tjetër që krimi përgjatë fushatës zgjedhore, para fushatës zgjedhore, depërton, merr pjesë bashku me shtetin, bashku me paranë e krimit për të blerë vota. Këto 4 element. Thelbi këtyre 4 elementëve është fakti që të gjithë këto fenomene ndodhin për një arsye të thjeshtë. Lidhja e pushtetit, e qeverisë me krimin. Për këtë arsye ne kemi kërkuar një zgjidhje të thjeshtë, normale. Qeveria tranzitore. Qeveria që përkujdeset për zgjedhje. Qeveria e kujdesit zgjedhor, quheni si të doni, pra një qeveri e cila për një periudhë jo më shumë se sa 100 ditë të jetë jashtë konfliktit interesit, mos ketë ajo interesin për rezultatin e zgjedhjeve që do të bëhet. Thjesht dhe vetëm ajo të jetë interesuar që shqiptarët votojnë të lirë. Elementi dytë, elementi ditës zgjedhjeve. Po ne dim fare mirë se çdo ditën e zgjedhjeve, votim familjar, karta që u mblidhen njerëzve, një dorë vetëm që voton për gjithë Katundin e për gjithë lagjen. Njerëz që shkojnë në blende komisionerët. Ne na dalin flet votimi më shumë se sa zgjedhës. Do thotë, na mbushen kutinë, shkurt, edhe shqip. E për këtë arsye ne kemi kërkuar fare thjesht. Po të vendosim identifikimin biometrik, dikur kërkesa jonë ka qenë vetëm identifikimi, po ka qenë edhe votimi, edhe numërimi. Hoqëm dorë, për hir të konsensusit. Identifikimi që do të thotë, çdo shqiptar që ka votuar do thotë ka qenë në qendrën e votimit, dhe ka votuar ai vetë, jo dikush tjetër në emër ti. Dhe elementi tretë, mbas zgjedhjeve. Mbas zgjedhjeve elementi tretë është thjesht vesh gjykata. Ne kemi pasur kolegjin zgjedhor, e pam vjet se ç'ndodhi me kolegjin zgjedhor, e pam se cili ishte raporti i Odirit, i cili tha një gjë fare të rëndë, të thjesht, të kuptueshme të rëndë. Kolegji zgjedhor, gjykata e zgjedhjeve ishte në shantazhin e vetingut. E ne kemi kërkuar një gjë fare të thjeshtë. Ora hajde të gjejmë një gjykatë e cila është jashtë influencës dhe jashtë shantazhit të pushtetit nëpërmjet vetingut. Cila është gjykata kushtetuese? Ka qenë dikur në vitin 2001, fatkeqësisht në atë kohë ajo gjykatë kushtetuese ishte politikisht e akaporuar nga pushteti i kohës. Sot ne besojmë, dhe na lini ne, po themi, kudo na lini ne barrën për të gabuar, ne besojmë që kjo gjykatë mund të arrijë dhe të japi një minimum besueshmërie. Kaq pak kërkojmë ne. Garanci për votën e shqiptarëve, pastaj të fitoj kush fitoj. A duhet kemi frikë në thonjza se ky nxitimi i ambasadorëve do të na çojë në një tjetër marrëveshje mes krerëve të partive, sepse ndonjëherë më mirë shkelen afatet dhe sjell një produkt që bind se sa për hir të afatit neglizhon shtyllat mbi të cilat edhe ke premtuar si parti, dhe në këtë rast po i referohemi Partisë Demokratike, e cila e filloi me sistemin, kaloi te identifikimi, pastaj te depolitizimi, dhe tani çfarë presim? Okej, sigurisht afatet nuk janë tabu. Unë ju thash, afati që ne i vendosëm vetes, e që u përqafua edhe nga ndërkombëtarët, unë nis nga një gjë fare e thjeshtë. Nga fakti që do të vinë ca ngjarje shumë të rëndësishme, siç janë vlerësimi që do të na bëjnë vendet e Bashkimit Evropian, kemi bërë apo kemi bërë detyrat tona, 15 detyrat, paktën atë detyrën tonë, ku kishim një pjesëz të kontributit atë të reformës, ne po e kryenim.
Sigurisht që ka një interes akoma më të madh se sa integrimi, që është shumë i rëndësishëm, që është vota e lirë e shqiptarëve. E për këtë arsye ne kemi bërë këtë kërkesë. Unë shpresoj, me thënë të drejtën, shpresoj që një energji e madhe e partnerëve ndërkombëtar të shkojë dhe ta detyrojë Ramën të heqë dorë nga plani Ogurzi që ka, se çdo kush e merr vesh se cili është plani Ramës. Plani Ramës është fare i thjeshtë dhe në fakt shumë mirë që ndodhi kështu, sepse të paktën e kuptuam të gjithë se cila është skenari diabolik që Rama ka në mendjen e vet për zgjedhjet e ardhshme. Nëpërmjet administratës, me njerëzit e vet, me gjykatën e vet, të vjedh votën e shqiptarëve. Çon si ka se si votojnë shqiptarët, është ai që i numëron, është ai që shpall rezultatin. E për këtë arsye shpresoj që me fuqinë, po themi, atë që i përket partnerëve ndërkombëtar këtu, po mbi të gjithë atë çfarë janë ata në Bruksel, të detyrojnë Ramën që të plotësoj këto kërkesa minimale. Kërkesat tona janë fare minimale, janë bazike. Nuk kemi as kërkesa të reja, as kushte të reja. Kushtet tona janë artikuluar këtu e 2-3 vite më parë që ta detyrojnë për të ulur dhe për të pranuar kërkesat jo thjesht tonat, po kërkesa të identifikuara si nevojë nga raportet e OSB Auditit, asgjë më tepër nuk kemi kërkuar ne. Ju thatë që nuk keni kushte të reja, janë artikuluar më herët prej 2 apo 3 vitesh, por ndërkohë dua të sjell dhe në vëmendje të shikuesve, sepse ne kemi përcjell nëpërmjet informacioneve ambasadori amerikane është dukshëm dhe shumë e qartë që ka disa ditë që nxit për përfundimin. Një nga frazat më të përsëritura prej saj është askush nuk do të marrë gjithçka që kërkon, ndërkohë sot shtoi edhe frazën që të mos këmbgulet në pozicionet pasbatueshme dhe mos vendosnin kushte të reja. Në fakt këtu na duhet një përgjigje e qartë. Kujt i referohet ambasadori amerikane kur thot mos këmbgulni dhe për çfarë bëhet fjalë? Fundja, nëse diçka ja vlen të kërkohet, pse të mos këmbgulet? Pyetja, përgjigjja në këtë rast është kërkojen e atij që ka thënë, zakonisht kur do t'i bësh bisht përgjigjes. Në fakt unë s'dua t'i bëj bisht përgjigjes, po them atë çfarë kemi kërkuar ne. Identifikimi biometrik e kemi kërkuar këtu e vite më parë. Madje kujtoj këtu, përfitoj nga rastit, kujtoj këtu që në 2012, kur Rama ishte në opozit dhe kur ai e kërkoi përdorimin e teknologjisë, ja dham në 2 qarqet më dha, në qarkun Tiranë dhe qarkun në Fier, praktikisht në më shumë se gjysmën e Shqipërisë. Pra kjo është një kërkesë e jona e kërkuar shumë kohë më parë. Çështjen e administratës zgjedhore kemi artikuluar që para 2019 i kemi të shkruar, domethënë si një lloj cedimi, si një lloj kërkese dhe Odirit për të depolitizuar administratën. Ne e pranuam, e përqafuam dhe tham po, dakord, ka ardhur koha që edhe administratat filloj të, po përdor të termin depolitizim, pavarësisht se në Shqipëri nuk ka njerëz të depolitizuar, e di fare mirë, ta them se cila është skema jonë. Skema jonë është që ai njeriu i cili do të merrë në qendrën e votimit, nga mëngjesi deri në darkë, do të caktohet nga KQZ-ja, ta them me 100 pas një lloj dyshimi, me bindje të plot, që do të jetë njeriu i cili do të jetë në thundrën e pushtetit. Po për ne nuk ka problem. Mjafton që të kemi vëzhguesit apo pjesëmarrësit tanë në kushte pariteti, 3 opozita, 3 Partia Socialiste, me qenë Allafi si parti do të ketë 3, kurse ne si opozit nga që jemi shumë nga një na bie, pra edhe këtu kushtet e barazisë nuk ekzistojnë. Dhe tjetra që kemi kërkuar në përpunën e kolegjit zgjedhor që të shkojnë në gjykatë kushtetuese, dhe kjo është e artikuluar shumë kohë më parë. Nuk di të them se për çfarë kushti të ri ka pasur fjalën ambasada amerikane, jo për ne, këtu ta jap me logjik, ta jap përgjigjen që s'ka lidhje fare me ne. Janë të shkruar, zoti Vasili pak orë më parë nxori madje edhe emaili për katës, që në 9 mars, të gjitha kërkesat tona ja kemi çuar para pandemia, ja kemi çuar palës tjetër dhe të gjitha atyre që ishin të interesuar. 0 kërkesa të reja nga ne. Kërkesa minimale kemi çuar, kështu që nuk di të them pastaj për kë është fjalë. Këtu mund të themi gjon. Pala tjetër me kërkesa të reja apo me kushte të reja, pa dashur të spekuloj, mund të jetë ajo. Sepse ju thash më parë që çështja e identifikimit biometrik apo dhe disa çështje të tjera ndërmjet përfaqësuesve politik kishin rënë dakord kohë më parë për këtë çështje dhe vetëm dia par dje nxori kok ideja që jo nuk e bë kemi dot identifikimin biometrik. Si ka mundësi? Shumë kohë më parë që rënë dakord, madje pa asnjë lloj problemi. Ju po thoni që një tërheqje mund të shqetësuar si pozicionimi i kjo tërheqja e beftë nga pala tjetër, kjo i bie të jetë një kusht i ri, s'ka se si të jetë ndryshe. Besoj unë me logjik. Në fund, zoti Ali Beaj,
cilat janë premisat për një kod të ri? Kur themi kod të ri, nuk e kemi fjalën për një kod të dakordsuar apo me marrëveshje, por një kod që garanton votën time si qytetar. Nuk di të them. Do të jemi sinqert, nuk di të them. Për sa kohë që ajo që quhet kod, ligj, kushte ligjore, sigurisht që do i bie që të jetë i votuar në parlament kur vetëm kjo majorancë është, ne mund të japim garanci dhe siguri që do të qëndrojmë fort të gjitha këtyre kërkesave dhe besojmë, ne shpresojmë ne që këto të kenë dhe mirë kuptimin e publikut, ja garanton votën e publikut për me aq sa që kemi parë, me aq sa që kemi artikuluar, me aq sa që kemi testuar publiku shqiptar me identifikim biometrik, me administratë zgjedhore në paritet, me një gjykate e cila nuk kapet nga vetingu. Besoj që këto janë kushte që kënaqin edhe kërkesat minimale të shqiptarëve në këtë rast. A do të shkojë deri në fund apo jo? Kjo ngelet thjesht dhe vetëm sa e ka kapluar frika e humbjes e përballjes me shqiptarëve e Tiranës. Nëse e ka kapluar shumë, nuk di të them, por kam frikë që nuk do të kemi kohë zgjedhor. Për sa kohë ai nuk do të ketë një forcë të madhe që ta detyroj për ta votuar me dhunë kodin e ri zgjedhor, se me dëshirë nuk e voton. Nga sa ju dëgjuam edhe para 10 ditësh kur punët po shkonin mbar, shkoi dhe prishi teatrin kombëtar, një nga idetë veta, një nga efektet anësore, kolaterale, që do të cilë ishte pikërisht të prishte edhe mbarvajtjen e punës së tryezës politike, me idenë që afatet kalojnë, dhe se që dëgjova di edhe nga përfaqësuesi i vet në KQZ, sigur e hodhi fjalën që okay, ne tani kemi vota, do ta bëjmë siç duam vet. Kjo pastaj mund të jetë një nga variantet që shkon në mendjen diabolike të Ramës. Nga sa ju dëgjuam, kuptuam që sipas jush topi është në fushën e zotit Rama. Nesër ndërkohë është kërkuar dhe një mbledhje në orën 17. Me çfarë pretendimesh, me çfarë të njëjtat ide do shkoni? Pra nuk do të kërkoni asgjë të re. Ne të njëjtat nga ato çfarë kemi kërkuar dhe që kemi bërë publike tani, se më pak se kaq i bie që ne tërheqim dorë nga kjo histori dhe pastaj ta lëmë Ramën të bëjë ç'do doj. Ju thash, këto kërkesa tona janë minimumi i minimumit. Se ne mund të kërkonim edhe shumë më tepër. Mund të kërkonim votimin elektronik, mund të kërkonim numërimin elektronik, gjithçka elektronike dhe kuptoni nga 2012 kur e testuam fillim, në 2020 kur zhvillimi teknologjik ka necur, sigurisht mund të ishte një kërkesë e arsyeshme për të mos e rënduar hoqëm dorë. Për sa i përket administratës, ne mund të kërkonim paritet, siç e kemi edhe tani. Ju e dini fare mirë se si është administrata tani. Gjysma i takon pozitës, gjysma i takon opozitës, ato ruaj njëra tjetrën, është një garanci e mirë mes tyre. Megjithatë ne hoqëm dorë edhe nga kjo çështje. Lidhur me gjykatën, u shpjegova pak më parë, është minimumi i minimumit. Ne shpresojmë që çështjet të mos shkojnë në gjykatë, që çështjet, që zgjedhjet, që votimi të jetë kaq i qartë, kaq i paqët, rezultati të jetë kaq i pakontestueshëm, mos ketë fare nevojë për të shkuar në gjykatë. Ama kur shohim dhe Ramën i cili nuk bën asgjë dhe nuk e fsheh asgjë, që ai do që të ketë administratën e vet, që votimi të ndodhë si dikur, votim familjar, me kriminal nëpër këmbë, me para e me tendera, pa një qeveri tranzitore, kuptohet që ai kërkon të ketë edhe gjykatën e vet që t'i vendosë një kapak të madh rezultatit dhe pasandaj njerëzit të vazhdojnë të jenë në thundrën e këtij regjimi. Kjo është e patolerueshme. Nëse të dyja palët, le të themi opozita, të dyja palët e mëdha politike nuk do të rriqet asnjëra nga pozicioni i saj, do t'i mbetet zotit Basha dhe zotit Rama në një takim tjetër për ta shkrirë dhe për ta shtrirë gjithë situatën? Besoj që jo. Është bërë e qartë tashmë që nuk ka për të pasur në një marrëveshje të paktën nga ana e zotit Basha, dhe kjo është e sigurt, e thënë disa herë. Në fakt, ajo zgjidhje që ju e thoni në atë hipotezë, kur Rama ngul këmbë, kur Rama nuk do të plotësoj kushtet për njërin kusht të paktën, ka 14 të tjerë për integrimin evropian, kuptohet fare qartë, është një fundmja provë për të kuptuar që kemi rënë tashmë në një regjim autokratik, i cili synimin e vetëm për të shpëtuar lëkurën ka thjesht të vjedhë zgjedhjet, ama do duhet kuptojmë gjë tjetër dhe kjo është e mirë, është lajmi pozitiv i gjës. Që raporti në ato që do po i quajnë do të jenë zgjedhjet e radhës nuk do të jetë midis opozitës edhe Ramës, Partisë Socialiste, por do të jetë paksa më ndryshe. Populli nga njëra anë, qytetarët nga njëra anë dhe një vetmitar që ka uzurpuar pushtetin nga ana tjetër. T'ju pyes, kush fiton sipas jush?
Keqardhje në fakt që po shohim një nivel pesimizmi që nuk po na çon paktën drejt një produkti konkret. Zoti Alibiaj, unë ju falenderoj që ishit me ne dhe me shikuesit tanë. Nuk është pesimizëm, është realizëm për të parë këto 2 ditë sjelljen e Ramës. Optimizmi që ndron ata dhe përsërish fare shkurt. Kjo situatë e këtyre 2-3 ditëve tregoi cullak frikën e Ramës. Dhe skenarin shterp që ai ka që do të vjedhë votat me njerëzit e vet. S'ka për të ndodhur asnjëherë. Nga ana tjetër, po ndodh gjëja tjetër që gjithë publiku e ka kuptuar dhe pret 1 orë e më parë me çfarë do lloj sistemi, me çfarë do lloj administrate ta qëroj nga ky vend dhe nga ai post që mban. Dhe kjo është e sigurt. Pak por e sigurt. Ju falenderoj edhe një herë. Faleminderit për mundësinë. Opozita në parlament i ka kushtëzuar votat e saj për reformën zgjedhore me ndryshimin e sistemit elektoral, por a është ajo vërtet në gjendje të bëjë presion ndaj shumicës majt për sa kohë është e ndarë në disa grupe parlamentare? A2 CNN ja drejtoi këtë pyetje vetë drejtuesve të këtyre grupimeve. Ky dokument i firmosur rreth një vit më parë nga 39 opozitarët e rinj të parlamentit përmban një kërkesë konkrete, ndryshimin e sistemit zgjedhor. Pa plotësimin e kësaj kërkese, ata thonë se nuk do të votojnë kodin zgjedhor, që kërkon minimalisht 84 vota, ndonse votimet e muajve të fundit kanë treguar shpesh se majoranca socialiste jo vetëm e ka tejkaluar këtë prag, por edhe atë kushtetues. Aktualisht opozita përbëhet nga 3 grupe, 2 me nga 11 deputet, 1 me 9, ndërsa të tjerë kanë preferuar të rinë të pavarur. Mbani këtë grupin që keni hap me 11 veta, që e keni grup të stolit rezerv, që sa herë ju duhet i përdorni kështu si një përdorimsha. Pikërisht përmes artificave tuaja, përmes krijimit të grupeve falso në këtë kuvend, për t'ju përgjigjur servilizmit të pushtetit tuaj, ju vendosni të më mbyllni gojën këtu. Por është në gjendje një opozit që shahet mes vetes për të kushtëzuar reformën zgjedhore, përsa kohë rrjedhja e votave në favor të socialistëve është kthyer në praktik. Kanë firmosur për një kaos, që është ndryshimi i sistemit zgjedhor. Nuk kemi marrëveshje në unison që jemi në opozit me Ramën me këta. Në opozit me Ramën është grupi parlamentar demokrat, pra unë nuk i paragjykoj pse kanë votuar deri tash, se nga LSI-ja vjen shumica dërmuese atyre, pse kanë votuar ligjet e qeverisë. Pse ne është herë e parë në historinë 30 vjeçare postkomuniste që ka akrobaci në atë parlament. Në qoftë se ata duan të kalojnë një draft përmes lëpirseve lollipop, good luck, le ta bëjnë këtë gjë. Mesazhi që do japin shqiptarëve do jetë tepër i qartë, por gjithashtu edhe mlefi dhe inati popullor që do të marrin nga shqiptarët do të jetë i paimagjinueshëm në ëndrat e tyre më të egra. Unë përgjegjësinë si kryetar e kam për deputetët të cilët unë përfaqësoj. Për 2 grupet e tjera opozitare, ne jemi në bisedime për të qenë një format më i plot, se sa do të arrihet kjo, mendoj të presim dhe të flasim. Në diskutimet në tryezën e reformës zgjedhore, socialistët dhe demokratët kanë bërë të qartë se çështja e sistemit do t'i përkas një faze të dytë. Mirë, ndahemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak me të tjera zhvillime. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në Ditarin e mbrëmjes këtu në A2 CNN. Një qershori riktheu fëmijët në kopshte dhe çerdhe, por edhe të vegjëlit ju nënshtruan protokolleve të reja nga matja e temperaturës e deri tek distanca në grupe. Edukatore tregojnë se si do të jetë normaliteti i ri në këto institucione, edhe pse cilësojnë të vështirë respektimin e distancës fizike nga fëmijët. Le të ndjekim vëzhgimin e bërë nga A2 CNN. Ky është një qershor më i pazakont për fëmijët. U rikthye në kopshte, por me rregulla të reja, pa përqafime, larg njëri tjetrit dhe pa festime për ditën e tyre. Rihapja e institucioneve parashkollore nisi sipas protokolleve të përcaktuara. Para hyrjes së fëmijëve, prindrit firmosin për pranimin e kushteve të reja në kopshte dhe çerdhe, dhe nëse kanë patur historik me COVID-19 gjatë periudhës së izolimit. Më pas fëmijët hyjnë në grupe, duke u nënshtruar rregullave të reja. Fëmia është i shoqëruar me njëri nga prindrit, i matet temperatura, dezinfektohet, pra higjiena me dezinfektantët, gjithashtu prindi plotëson një deklarat, në qoftë se fëmia ka qenë infektuar ose një pjesëtar i familjes, dhe pastaj kalojnë procedurat dhe fëmia kalon në grup i shoqëruar. Por as termometri dhe as edukatorët me maska nuk i trëmpin më fëmijët, tashmë duken të mësuar me normalitetin e ri. Për këtë ka marrë malli më shumë? Më ka marrë për të gjithë. Po diti pse po mbajnë maska njerëzit? Ajo është korona virusi. Çfarë të ka thënë mami ty për të? Njerëzit nuk duhet të asohen. Po të kenë korona virusi ato së muren. Po ti duhet të bësh kujdes, çfarë të thot mami?
duhet të bësh kujdes më sot. Rikthimi në kopshte në këtë kohë pandemie nuk ka qenë një vendim i lehtë për prindrit, ndërsa gjyshrit të gatshëm në çdo kohë, kësaj here kanë shkelur rekomandimet. Po, shumë e drejt për të re, po unë nuk kam njeri. E naj dhe jam vetë, dhe ki do vetë me gjishin. Kishe një lloj hezitimi për ta sjellë sot? Kisha me thënë drejtën, por jam dhe vetë në punë, edhe nuk mundem që ta mbaj dhe vetë gjatë në shtëpi. Pjesëmarrja e fëmijëve ka qenë e ulët, gati sa gjysma e numrit në një ditë të zakonshme. Kjo ka ndihmuar edukatorët për ruajtjen e distancës, edhe pse duket e vështirë për të respektuar nga fëmijët e këtyre grup moshave. Ky kopësh e ka kapacitetin e frekuentimit 130 deri në 150. Gjatë periudhës së verës përgjysmohet, por edhe pas kësaj situate pandemie dhe Covid-19, shumë prindër na kanë ndihmuar, na kanë thënë që ne do t'i mbajmë, që t'i japim mundësi prindërve që janë në punë që s'kan ku t'i lënë. Është e vështirë për të ruajtur distanca veçanërisht nga fëmijët? E vështirë është dhe kjo është një sfidë për ne. Kopshtet do t'jenë të hapura gjatë gjithë verës, ndërsa rregullat e reja do t'jenë pjesë të përditshme së fëmijëve, për sa kohë koronavirusi të jetë në qarkullim. Në Elbasani ishte i ulët numri i fëmijëve që shkuan në kopshtet e çerdhe. Nga 60 fëmijë që ka një nga kopshtet e qytetit, vetëm 15 shkuan në ditën e parë të rihapjes së tij. Këtë një qershor edhe Bashkia e Elbasanit ka rihapur kopshtet dhe çerdhet pas izolimit disa javor nga pandemia e Covid-19. Edhe pse stafet e kopshteve dhe çerdheve kanë marrë çdo masë të parashikuar në protokollet e miratuara nga Ministria e Shëndetësisë, si distancimin mes fëmijëve apo dezinfektimin e ambienteve, ajo që vëret është një numër shumë i vogël fëmijësh që janë paraqitur pranë institucioneve publike mëngjesin e një qershorit. Ajo që është vënë re në këto institucione është mungesa e fëmijëve. Më pak fëmijë janë paraqitur ditën e sotme në kopshte dhe çerdhe. Prindër të kontaktuar janë shprehur për A2 CNN se ndjehen ende të friksuar dhe se për ta shëndeti i fëmijëve është parësor. Me sa duket prindërit mendojnë që fëmijët e tyre janë më të sigurt në shtëpi se në ambientet e përbashkëta në kopshte apo çerdhe, ku natyrisht fëmijët nuk do të lejohen të afrohen si më parë me shokët dhe shoqjet e tyre, dhe lojrat që bënin më parë tani duhet i zhvillojnë të distancuar. Autoritetet shëndetësore vlerësojnë se pavarësisht tendencës së rritur të rasteve të konfirmuar pozitiv me Covid-19 gjatë javës së shkuar, të evidentuara në 2 vatra të reja, sërish situata epidemiologjike paraqitet e qëndrueshme. Nga 102 testimet kryera gjatë 24 orëve të fundit, 6 prej tyre kanë rezultuar pozitiv me Covid-19. Pavarësisht tendencës së rritur të rasteve të konfirmuara pozitiv gjatë javës së shkuar, të evidentuara në 2 vatra epidemike, aktualisht po shohim situatë të qëndrueshme epidemike. Strategjia e lehtësimit masave do të vijojë paralelisht me shtimin e kapaciteteve dhe gatishmërisë së strukturave epidemiologjike në drejtim të evidentimit, detektimit dhe gjurmimit të thelluar epidemiologjik. Në 24 orët e fundit janë kryer 102 testime raste të dyshuar Covid-19 të testuar pranë laboratorit virologjisë të Institutit të Shëndetit Publik, prej cilëve janë konfirmuar 6 raste pozitive. 4 raste janë në Tiranë, një është rast personel shëndetësor, një rast në Durrës dhe një rast në Mat. Të gjithë rastet e identifikuar në 24 orët e fundit janë kontakte dhe raste të reja. Aktualisht po trajtohen në spitalin infektiv 28 pacient, prej cilëve 3 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është rasti intubuar në gjendje të rëndë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 5 qytetarë. Numri i shëruarve në nivel kombëtar ka shkuar në 877. Që nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 16.000 testime molekulare dhe serologjike. Që nga fillimi i epidemisë janë konfirmuar 1143 raste. Aktualisht, raste aktiv pozitiv me Covid-19 janë 233 persona në Tiranë, Durrës dhe në Krujë. Në pritje të rishikimit të buxhetit nga Ministria e Financave, është Banka e Shqipërisë institucioni i parë zyrtar në vend që bën një parashikim për ecurinë e ekonomisë këtë vit. Guvernatori Gent Sejko deklaroi se sipas skenarit bazë, vendi do të pësojë një recesion prej 6%. Pas ndërkombëtarëve dhe institucionet zyrtare në Shqipëri japin parashikimet e tyre për ecurinë e ekonomisë gjatë vitit 2020. Sipas Bankës së Shqipërisë, si pasojë e krizës së Covid-19, vendi këtë vit do të pësojë një recesion prej 6%. Për guvernatorin Gent Sejko, ndikimi negativ do të jetë më i lartë
nëse do të ketë një rimbyllje të ekonomisë si pasojë një vale të dytë infektimesh. Por parashikimi që i Bankës Shqipërisë, hyni si Bankë Shqipëria, është që viti 2020 do të ketë një recesion prej 6%. Kemi dhe rishikim të shifrave, shpresojmë për më të mirë, por gjithsesi ky është parashikimi për momentin dhe rikthimi i rritjes ekonomike do të kemi një rritje të fortë ekonomike nëse nuk kemi kthim të pandemisë në vitin 2021 dhe pastaj do të vazhdojë një rritje ekonomike më e ulët në vitet, por do të vazhdojë me rritje. Guvernatori bëri parashikime edhe për sistemin bankar, i cili sipas tij nuk do t'i shpëtojë pasojave të krizës. Kjo situatë sigurisht do të ndikojë fort dhe tek performanca e sistemit bankar, si lidhur me curinë e kreditimit, ashtu dhe me kredit me probleme. Natyrisht që zinxhiri i prodhimit është goditur, mund të kputet në vende, bizneset e mëdha të vogla të mesme do të kenë vështirësitë e tyre dhe sigurisht që shumë nga këto biznese do të duhet bashkëpunojnë ngushtë me bankat për të riskeduluar planet e tyre financiare, por jemi herët për të folur se sa do të jetë efekti negativ, se patjetër që do të jetë negativ, si në kredit me probleme, ashtu dhe rritjen e kreditimit. Gjatë raportimit mbi veprimtarinë e Bankës së Shqipërisë në Komisionin e Ekonomisë, SEI-ko dha të dhëna edhe mbi shtyrjen e pagesës së kësteve të kredive. Deri më tani nga kjo lehtësi kanë përfituar mbi 23.000 klientë që zën gjysmën e portofolit të kredisë në Shqipëri, ose ndryshe 2 miliardë euro. Qeveria ka pranuar rrezikun e rritjes së varfërisë në Shqipëri, alarmi ngritur ky nga Banka Botërore, sipas së cilës rreth 200.000 individ mund të preken ndjeshëm nga efektet e Covid-19. Arben Ahmetaj, ministri i përgjegjës për menaxhimin e pandemisë, tha se ekzekutivi po punon për planin e rimëkëmbjes ekonomike që do të zyrtarizohet në fund të muajit qershor. Ajo që paralajmëron Banka Botërore i referohet vitit 2012. Pra, sipas skenarit të parë, thot Banka Botërore, varfëria do të mund të arrinte në nivelin e vitit 2012, ku është lugina më e thellë e varfërisë. Dhe dua të kujtoj qytetarët, pavarësisht vështirësisë që ndodhemi, që diferenca midis 2012-s dhe ditës së sotme është atëherën nuk kishte krizë, atëherën kishte keq menaxhim të një qeverie të atëhershme që e zhyti vendin në varfërinë më të madhe historike që pas 96-97-s që sërish pronësinë e kanë vetë. Ne sigurisht që jemi të alertuar, jemi të përgatitur dhe ndërkohë shumë shpejt do të prezantojmë planin ton të ringritjes ekonomike. Shqipëria ka hapur kufin toksor me të gjitha vendet fqinje. Të parët që kanë shpejtuar të largohen nga vendi kanë qenë punëtorët sezonal që janë drejtuar kryesisht Greqisë dhe Malit të Zi. Fluks të lartë personave në dalje ka patur në drejtim të Kosovës, ndërkohë që në të gjitha pikat kufitare mungonin ekipet mjekësore. Mira qytetarë shqiptarë kanë lënë vendin mëngjesin e 1 qershorit, dita e parë e rihapjes së kufive toksor pas bllokimit për shkak të pandemisë Covid-19. Thuajse të gjitha pikat kufitare toksore, si ato me Greqinë, ashtu dhe ato me Kosovën, Malin e Zi dhe Maqedoninë e Veriut, kanë patur qindra shtetas shqiptar që kanë lënë vendin. Fluksi më i lartë i lëvizjes së njerëzve ka qenë në drejtim të Kosovës. Në pikën e përbashkët kufitare në Morinë radhët e gjata janë drejt Kosovës, ndërsa kosovarët që udhtojnë drejt Shqipërisë ishin më të paktë. Si ditë e parë, të gjithë tentojnë të vazhdojnë me projekte të tyre, me punët të tyre dhe është normale që të ketë pak trafik. Shumë problem. Pse? Po pse, sepse se ne jemi një kombë, Kosovë, Shqipëri, pse të vendohet që ka shumë vendesa e lëvizjes? Tani momentalisht dyndja është momentale dhe dihet që pritet një diçka e tillë, megjithatë Autoritetet kufitare të Kosovës kanë lajmëruar se do të vendoset në karantinim 7 ditor, kushdo që hyn në territorin e Kosovës dhe që nuk ka një certifikat të lëshuar jo më shumë se 4 ditë më parë, që rezulton negativ nga Covid-19. Ndërkohë në pikat e tjera toksore të kalimit kufitar, pjesa dërmuese e personave që kanë dalë jashtë vendit janë punëtorë sezonal që punojnë në Greqi, Malë të Zi dhe Maqedoninë e Veriut. E ndërkohë që me Kosovën, Malin e Zi dhe Maqedoninë e Veriut, shteta si shqiptar mund të lëvizin normalisht, në Greqi lejohet të shkojnë vetëm ata persona që kanë leje qëndrimi greke,
ose kontratë për punësim sezonal. Kjo për arsye se Greqia, si vend i Bashkimit Evropian, ende nuk ka një hapje të lirë të kufive, gjë që pritet të ndodhë pas datës 15 qershor. Lista e punëtorëve sezonal u është dërguar doganave shqiptare dhe atyre greke në mënyrë që të lejohet kalimi i punëtorëve. Ndërkohë për personat shqiptarë dhe të huaj që futën në vendin tonë, është hequr karantinimi detyruar. Ajo që ra në sy në ditën e parë të rihapjes së kufive toksor ishte mungesa e grupeve mjekësore, të cilat nuk kishin prezent në asnjë pikë të kalimit kufitar. Ndërkohë fqinjët po tregojnë shumë agresiv në tërheqjen e turistëve të huaj, veçanërisht Mali i Zi, drejtuesit e agjencive turistike në vend janë skeptik për ecurinë e sezonit këtë vit, pavarësisht se qeveria vendosi zgjatjen e tij deri më 15 nëntor. Rajoni po rrëmben turistët besnik të Shqipërisë. Operatorët turistik deklarojnë se politikat agresive që po ndjekin fqinjët në industrinë e turizmit kanë bërë që vizitorët e huaj të qasen drejt destinacioneve të tyre, ndërsa deklarojnë se turizmi këtë vit do të mbështetet nga shqiptarët e Kosovës dhe emigrantët. Operojmë gjithë tregun në perëndimor, në tregun izraelit. Fokusi i tregu izraelit ka 2-3 vite që është përqendruar më shumë në Shqipëri, por kam një informacion që ka çarta që do vi nga Izraeli, këtë vit do mund të prodhojnë vetëm në Malin e Zi. Domethënë qeveria malazeze ka ndërhyrë më shumë nga pjesa e Evropës perëndimore. Dhe nga Anglia akoma nuk kemi asnjë lloj informacioni. 80% është nga turizmi nga kosovarët dhe nga pjesa shqiptare e Maqedonisë. Realisht kemi edhe pjesën e emigracionit që mund të mbulojë një pjesë të caktuar, por mund të jenë edhe vende lindore. Sipas operatorëve turistik, paqartësitë lidhur me protokollet që do të zbatohen, si dhe vonesat në hapjen e rrugëve ajrore, po e çojnë industrinë turistike drejt kolapsit. Kemi 100% të varur nga linjat ajrore. Nuk po funksionuan linjat ajrore, ne nuk kemi zero turizëm. Akoma nuk kemi një protokoll të qartë për transportin turistik se si do operohet. Të gjitha rezervimet për muajin mars, prill, maj, qershor, si jemi aktualisht, të gjitha janë kanceluar. Edhe shumë shpejt mendoj që edhe rezervimet që kemi për korrigun dhe kushtin mund të kancelohen, 90% mund të kancelohen. Sezoni turistik këtë vit është parashikuar të zgjas deri më 15 nëntor, si një mënyrë për të rikuperuar humbjet që ka pësuar ky sektor për shkak të pandemisë koronavirus. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka lëshuar kritika në drejtim të qeverisë Kurti për masat e vendosura ndaj qytetarëve shqiptar që do të hyjnë në territorin e Kosovës, të cilët detyrohen të paraqesin rezultati negativ të tamponit për COVID-19, jo më i hershëm se 4 ditë, në të kundërt karantinohen për 7 ditë. Albin Kurti, derisa ka hapur më krah kufirin me Serbinë për të hyrë kushdo, pas një procedurë si në Baçet Babës, ai nga zyra e uzurpuar sot ka urdhëruar dhe keqpërdorur policinë e Kosovës. Ai padrejtësisht dhe kundërligjshëm sot ka urdhëruar policinë që të gjithë qytetarët e Shqipërisë që hyjnë në territorin e Kosovës, përpos vonesave procedurale të dërgohen 7 ditë në karantinë për të pritur testimin për COVID-19, shkruan Thaçi në rrjetet sociale. Ai reagoi ashpër edhe ndaj nismës tjetër të qeverisë së Kosovës për të dezinfektuar në kufi të gjithë kamionët nga Shqipëria që hyjnë në territorin kosovar me një kosto 12 deri në 22 euro për mjet, vendimi i cili pas reagimeve të shumta u pezullua nga Ministria e Brendshme e Kosovës. Plazhet që administrohen nga hotelet në vijën e parë dhe të dytë janë hapur për pushuesit, por për menaxherët e hoteleve shumë gjëra që kanë të bëjnë me masat dhe funksionimin janë ende të paqarta. Personelet e hoteleve janë përgjysmuar, ndërsa shpresat për një sezon të suksesshëm janë të pakta. Zyrtarisht plazhet janë hapur në Shqipëri vetëm në pjesët që administrohen nga hotelet në vijën e parë dhe të dytë të Bregdetit. Por për te lajmit për hapjen e tyre, protokollet dhe kushtet që duhet të aplikohen në kuadër të masave kundër koronavirusit janë ende të paqarta. Rreth 144 njësitë akomoduese që operojnë për në vijën e parë të Bregdetit në Durrës, do duhet që nga dita e sotme deri në 15 qershor që të aplikojnë në Albania për të përfituar me qëllim shfrytëzimin e sipërfaqeve të plazhit që kanë përpara tyre. Por sa të qartë janë përfaqësuesit e këtyre bizneseve lidhur me masat e reja që po aplikohen nga Ministria e Turizmit dhe sa i favorizojnë këto masa apo disfavorizojnë në frekuentimin që do të kemë për gjatë këtij sezoni veror. Ne ende jemi pak të paqartë rreth vendimeve përfundimtare, por që jemi ende në pritje të vendimeve përfundimtare që dhe ne të nxjerrim protokollet
tona të hotelit, pra për distancat, për dezinfektantët dhe për stafin që i kemi marrë masat normalisht dhe të gjithë janë të pajisur me maska, me doreza. Ne besojmë që nuk do t'jetë si vitet e kaluar, por që normalisht shpresojmë që të jemi përsëri me miq tanë nga Kosova dhe nga Maqedonia si çdo vit. Normalisht që njerëzit ndihen pak të trembur nga gjithë kjo situatë, por që të gjithë unë shikoj që njerëzit janë edhe pak të stresuar dhe duan që të azhërnohen përsëri me jetën e tyre normale. Keni marrë të njëjtin numër stafi dhe personeli si viti i kaluar? Ka dhe këtu një lloj reduktimi? Patjetër që ka një lloj reduktimi. Numri nuk është si vitet e kaluara, patjetër që po, pra është më i pakët. Ndërkohë në Vlorë, njësitë hoteliere ende nuk kanë kontratë të shfrytëzimit të hapësirave të plazheve, ndërsa bashkia duket e pafuqishme për të menaxhuar vetëm vijën bregdetare. Në këtë zonë problematike paraqitet situata në Radhim, ku disa subjekte hoteliere preken në zonat e plazhit nga projekti i vazhdimit të lungomares. Turizmi është një ndër sektorët bazë të ekonomisë tonë, me rreth 384.000 të punësuar direkt dhe indirekt. Ecuria e këtij sezoni turistik do të bëhet përcaktuese për drejtimin që do të marrë ekonomia shqiptare këtë vit, ku parashikohet një recesion i thellë. Turizmi është sektori më i prekur nga 2 goditje radhazi, tërmeti 26 nëntorit dhe pandemia koronavirus. Bëhet fjalë për një ndër shtyllat që mban në këmbë ekonominë. Sipas të dhënave të strategjisë kombëtare të turizmit, ky sektor jep një kontribut prej 8.9% në prodhimin e përgjithshëm kombëtar. Ka të punësuar direkt 93.000 persona dhe indirekt 290.000 vet. Ndërsa hyrjet valutore nga turistët e huaj vlerësohen në rreth 1.9 miliard euro. Me një peshë të tillë turizmi vlerësohet arsyeja pse ekonomia shqiptare rrezikon këtë vit një recesion të fortë nga 5% të parashikuar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar deri në 9% sipas Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim. Visual Capitalist, duke përpunuar të dhënat nga Organizata Botërore e Turizmit, ka përpiluar një hartë që rendit shtetet me varësi më të lartë nga turizmi. Mes tyre në vendin e 30 renditet Shqipëria, me një peshë prej 22% të totalit të punësuarve pikërisht në këtë sektor. Rrjedhimisht rimëkëmbja e turizmit nëpërmjet masave specifike që kërkohen tashmë nga operatorët e tregut, por edhe ekspertët do të përkthejë edhe në frymarrje për ekonominë e gjerë. Deri më tani këto masa kanë munguar dhe shpresa është tek plani i rimëkëmbjes të premtuar nga qeveria në fund të qershorit. Kreu i Partisë Demokratike akuzoi kryeministrin Edi Rama se ka përdorur paratë e taksapaguesve shqiptar për një udhëtim me charter këtë fundjavë në Francë nga kombinati ku takoi biznesin e zonës. Kreu i opozitës tha se shqiptarët po vuajnë keq menaxhimin e qeverisë, e cila po përfshihet çdo ditë në afera korruptive. Biznese që mbyllen, varfëri që shtohet, ndërkohë që Edi Rama bredh me charter luksos nëpër Europë me lekët e taksapaguesve shqiptar, qindra mijëra euro për fundjava në Paris, që do të mjaftonin për të mbajtur hapur mijëra biznese apo për të dhënë një ndihmë jetike për qindra, për mijëra familje, të cilat sot kanë vështirësi për të blerë edhe mallrat bazë për fëmijët e tyre, për familjet e tyre. Kjo është situata anë mban Shqipërisë. Dhe konfirmohet edhe nga raporti i fundit i Bankës Botërore, i sapo dalë gjatë ditëve të fundit, i cili thotë se 50% e shqiptare, pra 1 në 2 shqiptarë, 1 në 2 familje shqiptare, tashmë ka prekur fundin, është në varfëri, jeton në varfëri. Në vend që të vinin t'ju ndihmonin, të vinin tek ju për t'ju ndihmuar, për t'ju çliruar nga pesha e shtuar e varfërisë në kohën e pandemisë, prapë shkuan aty ku kanë shkuar këto 7 vite, tek oligarkët, shkuan tek kontratat sekrete korruptive në kohë pandemie, shkuan te vjedhja dhe shkatrimi pronës publike dhe grabitja pronës private, shkuan tek udhëtimet luksoze të kryeministrit dhe tendera luksos për zyrat e qeverisë. Në 2020, kultivimi i kanabisit pritet pësojë rritje krahasuar me vitet e kaluara. Në një raport të Qendrës Evropiane të Monitorimit të Drograve në bashkëpunim me Interpolin, thuhet se Shqipëria është vendi kryesor që furnizon Europën me kanabis, ndërsa krahas prodhimit edhe çmimit do të pësojë rritje. Kultivimi i kanabisit në Shqipëri pritet që të pësojë rritje në vitin 2020. Në këtë përfundim ka dalë Qendra Europiane për Monitorimin e Drogave në bashkëpunim me Europol. Ndër të tjera, në raport thuhet se një nga arsyet përse pritet të rritet mbjellja e lëndës narkotike
është përqendrimi i agjencive ligjzbatuese në ruajtjen e masave kufizuese kundër përhapjes së COVID-19. Një tjetër arsye që grupet kriminale kanë tendencë të rrisin kultivimin është dhe mungesa e shashit në tregjet europiane pas pandemisë, gjë që ka sjellë dhe rritjen e çmimit në shumë shtete europiane. Në raport thuhet se Shqipëria është një nga prodhuesit më të mëdhenj të kanabisit të trafikuar në Bashkimin Evropian, kjo nisur nga sekuestrimi i sasive të mëdha të lëndës narkotike që nisej nga Shqipëria me destinacion BE-n. Në Itali gjatë 2016 u sekuestruan 48 ton kanabis, ndërsa një vit më vonë u kapën më shumë se 2 fishi rreth 90 ton. Në raport sqarohen dhe rrugët që ndjek trafiku i kanabisit. Korridori jugor kalon përmes Greqisë, Shqipërisë dhe Italisë, duke përdorur transportin detar dhe atë toksor. Një tjetër rrugë është ajri përmes përdorimit të avionëve sportiv. Edhe policia edhe prokuroria shqiptare në raportin e vitit 2019 thonë se kultivimi i hashashit ka pësuar rritje në vendin tonë. Presidenti Meta reagoi në rrjetet sociale pas publikimit të raportit të Qendrës Evropiane të Drograve, duke e cilësuar atë si një këmban alarmi. Meta shkruan se përqendrimi i Policisë së Shtetit, Shërbimit Informativ Shtetëror, Prokurorisë dhe agjencive ligjzbatuese në luftën kundër kanabisit është i domosdoshëm. Sipas tij, ky raport duhet të zgjojë dhe të bashkojë të gjitha forcat dhe përpjekjet për të mos lejuar kurrë më përsëritjen e këtij fenomeni kanceroz për shoqërinë që aq shumë ka dëmtuar imazhin e Shqipërisë. Presidenti thekson se lufta kundër kanabisit është kusht për integrimin evropian dhe çdo neglizhencë në këtë drejtim do të kishte pasoja tepër të rënda për të ardhmen e vendit. Vendimi i qeverisë Kurti për të zgjeruar masat e reciprocitetit ndaj Serbisë nxiti reagime të ashpra në Prishtinë, Bruksel dhe Beograd. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak tha se masat minojnë dialogun dhe duhet hiqen. Vjosa Osmani ndërkohë doli në mbrojtje kryeministrit në detyrë. Nuk është taktik politike, por kundër përgjigje ndaj barrierave të Serbisë. Me këto fjalë ka mbrojtur vendimin e tij për të zgjeruar masat e reciprocitetit ndaj Beogradit. Kryeministri në detyrë Albin Kurti, sipas vendimit të ri të qeverisë në detyrë, asnjë maune nga Serbia nuk mund të hyjë në vend nëse në dokumente nuk është emri Republika e Kosovës. Ne kemi thënë që jemi të interesuar për reciprocitet duke hequr barrierat. Mirë, por nëse Serbia i shton ato, atëherë ne do të kundërpërgjigjemi. Është zyra ligjore në Ministrinë e Ekonomisë, e cila ka bërë analizat e kësaj situate dhe përsa ata e kanë dhënë qëndrimin e tyre se është nevojshme të merret një masë e tillë kundërvënëse, ne e kemi vendosur në mbledhje të qeverisë. Vendimi ka nxitur reagime të shumta në Kosovë, Bruksel dhe Serbi. Presidenti Hashim Thaçi dhe i mandatuari për formimin e qeverisë nga radhët e LDK-s Avdullah Hoti e kundërshtojnë vendimin. Ministri i jashtëm serb Ivica Dačić tha se rikthimi në tryezën e negociatave nuk do të ndodhë derisa autoritetet e Prishtinës të bëjnë një hap prapa, ndërkaq i dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit, Miroslav Lajçak, u shpreh i zgënjur lidhur me masat e reja. Veprimet të tilla të njëanshme sipas tij minojnë dialogun dhe duhet të hiqen menjëherë. Por kryetaria e Kuvendit Vjosa Osmani u kundërpërgjigj Lajçak, duke i dalë në mbrojtje kryeministrit në detyrë përmes një postimi në rrjetin social Twitter. Ajo tha se të hedhësh poshtë parimin e reciprocitetit do të thotë të refuzosh marrëveshjet e arritura në dialog. Mirë, shkëputemi për një tjetër hapësirë të shkurtër, do të kthehemi pas pak. Do të flasim për të tjera zhvillime. Prokuroria ka shtrirë hetimet edhe tek shkolla 9-vjeçare Azem Hajdari lidhur me rastin e abuzimit seksual të sëmiturës. Pak ditë nga arrestimi i 65-vjeçarit, të tjera detaje dalin në dritë nga babai i vajzës, i cili akuzon edhe policinë. Thellohet skandali i abuzimit me të miturën në Babru. Pak ditë nga arrestimi i 65-vjeçarit si dhe 3 personave të tjerë, hetimi për rastin i cili nuk u konstatua kur nga policia, është shtrirë dhe tek shkolla 9-vjeçare Azem Hajdari. Burime pranë prokurorisë thanë se po verifikohen të gjitha veprimet e drejtuesve të shkollës, pasi ka dyshime se kanë qenë në dijeni të abuzimit seksual nga ana e bazdogës,
i cili punonte si roje dhe nuk kanë raportuar në organet kompetente. Të njëjtin fakt pohoi dhe baba i vajzës së dhunuar, i cili tha se historia vijon prej 4 vitesh, ndërsa kishte kontaktuar me drejtorin e shkollës për ngacmimet që kryente doga, jo vetëm tek vajza e tij, por dhe të mitur të tjerë. Ke drejtori, baron Dashi ka drejtori, bën anësim, drejtori i shkollës. Është zotni, drejtori i shkollës, mos marrim të eroje, të kysh, dhe që fëmija im, po, e gësmu, po, asnjë nuk ka guzim me të regu. Çfarë bëri drejtori i shkollës? Drejtori i shkollës thonë, jo, thonë, në asnjë mënyrë, ai shëroi serioz, ai kështu. Ajo që të bie në sy në zonën ku banon 15 vjeçaria, janë deshkrimet në emrin e saj në çdo mur të lagjes. Efektivët e komisariatit numër 5 nuk i pan kur këto shkrime, ndërsa specialistët e zonës nuk u interesuan se përse i njëjti emër ndodhej në çdo cep të lagjes, edhe pse shumica e banorëve e dinin historinë. Aslani, ky përfshimi. Eri i pa, përfshimi, shka tjetë pa mu, përfshimi me gjithë rojnë, janë grup, edhe këto makinat policisë, do kamdës, janë grup, i pine kafe bashkë, në ortak. Askush nuk foli për kërcënimet që i bëheshin të miturës, ndërsa baba i saj kërkon ndihmë nga shteti të largohet. Po kam si shtetin me ndru shpinë. Abbas Doga, 65 vjeçari, punonte prej disa vitesh si roje i shkollës 9 vjeçare Azemajtari. Ndonse në shkollë mungojnë oficerët e sigurisë, ata që jo në pak raste kemi parë në Tiranë. Ajo që të bën përshtypje është se dhe djali i tij bën të njëjtën punë në të njëjtën shkollë. E mitura nuk kanë ndjekur orët e mësimit për shkak të gjendjes së rënduar, por edhe se ndihet e kërcënuar. Rasti që sapo ndoqëm, i cili bëri buj ditët e fundit, duket se hap një debat shumë të madh, jo vetëm për ndëshkueshmërinë dhe zinxhirin e fajit, por edhe më shumë se kaq. Shoqëria jonë çfarë modelesh po ndërton? Edhe nëse strukturat ta zëmë se për një arsye apo për një tjetër nuk e bën punën e tyre, dhe këtu fillon që nga shkolla, ku drejtori kishte marrë një denoncim para 2 vitesh për ngacmim dhe ndërkohë merr në punë birin e dhunuesit, apo policia që po ashtu bën një syqore të tjerë. Po komuniteti që siç raportohet e dinte prej kohësh, çfarë bëri? Për diskutuar rreth kësaj çështjeje kemi ftuar në studio sociologun Edmond Dragoti dhe pedagogen Edlira Gjoni. Mirëmbrëma të dyve, faleminderit që keni gjetur kohën për të komunikuar dhe me shikuesit tanë. Mirëmbrëma dhe juve të dy me qenë. Mirëmbrëma profesor. Pyetja e parë në fakt që dua të bëj është çfarë mund të themi kur dëgjojmë lajme të tilla? Edlira, dua ta nis me ty. Ka disa gjëra dhe ju nisët tamam panorama shumë e gjerë se sa një ngjarje vetme me 2 persona të përfshirë, njëri që është agresor dhe tjetra është viktimë. Mendoj që viktima përveç vajzës së mirë është edhe gjithë shoqëria shqiptare dhe unë dua ta quaj tamam viktimë të vetvetes dhe të mos reagimeve për një kohë shumë të gjatë dhe për të të keq të një farë normalizimi ose pranimi sikur kjo që ka ndodhur të jetë një diçka që pritet që të ndodhë ose që është normale që të ndodhë dhe gjithë kjo apati është e frikshme. Është e frikshme nga cili dy plan që ta kapësh dhe shoqëria ka arritur këtu. Mbase për fajin e saj sigurisht, por ka gjysmën e fajit. Gjysmën tjetër duhet të shikojmë se nga i merr modelet shoqëria jonë. Pse nuk denoncon, pse nuk ngrihet, pse nuk reagon, pse ka rënë kaq në apati. Dyja modelet nga të cilat populli ynë, qytetëria jonë, komunitetet tona frymëzohen. Është media dhe është politika. A janë këto dy modelet më të mira që jemi duke u përcjellë njerëzve? Politika është ajo që është sa kohë ka që përcjell vetëm agresivitet, përçarje dhe gjithçka tjetër që nuk ka të bëjë fare me edukimin. Nga ana tjetër media dhe këto duhet të ndalen tek shkaqe pothuajse primar dhe bashkëfaqësia që media ka në mënyrën se si i përcjell apo ku e fokuson mënyrën e raportimit dhe krejt papritur, në vend që të merremi me agresorin, merremi me viktimën dhe pa dashur, media në një farë mënyre thot sikur e çon ujin të burimi, sikur edhe vajza ka pjesën e vet të fajit, dhe jo vetëm kjo vajzë. Mos harrojmë që nuk është mbushur akoma një vit nga ngjarja e Kavajës, ku sërish një minorene e përdhunuar një numër i madh me të njëjtin skenar. Dhe nëse media nuk e shikon këtë të vërtet në sy që mënyra se si lajmi i raportohet përsëritet dhe ka të gjitha gjasat që të përsëritet në po atë formë, sepse lajmet këto popullate i shikon si manual për të kryer krimin e radhës, atëherë këto të përsëriten edhe një herë tjetër. Nëse nuk ndalim të mendojmë 2 herë çfarë jemi duke dhënë, a jemi duke përdorur këto ngjarje për klikime më shumë, me papërgjegjshmëri, a kemi etik apo nuk kemi më etik brenda vetes? Dhe që ka të ligje, është një kod etike për gazetarin, nxjerrja të dhënave personale është ndaluar me ligj. Ka një njëmori shkeljesh ligjore,
në të cilat media shkel me të dyja këmbët dhe pastaj kemi përsëritje të rasteve më keq se sa të mëparshmet edhe çuditemi pse po ndodhin këto dhe pse shoqëria është bërë kaq apatike dhe mos reaguese sa e shikojmë. Është bërë pra sepse fajin e kemi vetë. Dhe kur them vetë, domethënë elementet që kanë në zotërim hapësirën publike dhe ndikimin në shoqëri, politika dhe media. Çojmë politika tek përdhunimi i një të mitur, hyn që të shkeme të, sepse është modeli që përcillet, është fryma që përcillet, është agresiviteti dhe ideja që jeta e atyre njerëzve atje nuk ka pikë rëndësie sepse ne këtu kemi këto gjërat më të mëdha dhe kështu duke menduar njerëzit atje se nuk ka shumë rëndësi nëse u përdhunua apo jo një 15 vjeçare e cila mendon se ndoshta ka dhe faj vet. Dhe kështu e ushqejmë, atëherë gjithçka që ndodh atje njerëzit mundon që ta zgjidhin me këtë metodën arkaike të vetë gjykimit dhe ja kur na çoi vetë gjykimi. Në shtimin e rasteve të dhunës edhe në shtimin e apatisë publike për të mos reaguar dhe për ta pranuar këtë si një normalitet ose për të thënë që po të ishte vajza ime do kisha bërë namin. Po kjo është pra vajza jote dhe vajza e gjithkujt. Të gjithë ata që e kanë ditur dhe nuk kanë reaguar janë po kaq bashkëfajtor. Profesor Dragoti, dua t'ju bëj të njëjtën pyetje. Çfarë mund të themi kur na vin përballë ngjarje të tilla? Natyrisht që unë besoj dhe shpresoj që ky nuk është modeli që ofron ose që duhet të ofrojë shoqëria jonë, no? Sepse në përgjithësi mendoj se këto janë raste të veçanta ose të shkëputura nga e përgjithshmja. Por sidoqoftë qëndrimi i shoqërisë në përgjithësi duhet të jetë më energjik edhe më i vendosur në kuptimin që kontrolli i drejt për drejt ndaj adoleshentëve është shumë i vështirë, qoftë për prindrit, qoftë edhe për strukturat e tjera të shoqërisë, por sepse adoleshenti në vetvete i shmanget kontrollit të rriturve, është në procesin e formimit të identitetit vet, dhe në këtë situatë nuk është e lehtë ta menaxhosh ose ta vëzhgosh apo ta kuptosh apo ta orientosh drejt atë. Por nga ana tjetër, vëmendja dhe përqendrimi që duhet të kenë fokusi kryesor i prindërve është pikërisht në këtë ose duhet të jetë pikërisht në këtë moshë, në moshën e adoleshentit, sepse mundësia për të gabuar është shumë e madhe dhe adoleshenti e quhen veten i rritur dhe përpiqet veprojë ashtu siç mendon ai ose siç ndjen ai. Dhe në shumë raste ai edhe mund të gabojë. Unë nuk do t'i vija faj vajzës asnjëherë sepse në fundit ajo është në procesin e mosnjohjes realitetit si është duke u rritur dhe nuk e njeh ose nuk i njeh ende gabimet që bën mosha, por nga ana dhe s'ma përgjegjësinë e dur sepse nuk ka krijuar akoma pjekurinë e domosdoshme sociale, domethënë përgjegjësinë për veprimet, për shumë veprime të rriturve. Por nga ana tjetër janë pikërisht të rriturit dhe institucionet qendrore siç janë shkolla, që është e domosdoshme të menaxhoj atë jetën shkollore të nxënësve dhe të kontrolloj atë dhe të mbaj përgjegjësinë e vet në çdo situatë, po ashtu edhe strukturat e tjera të shoqërisë, si janë për shembull fakti që një roje të abuzojë në një mënyrë të tillë do të thotë që ai ka pas procese të ngjashme edhe më përpara në jetën e tij, nuk e kishte herë të parë, si po thon, dhe me sa duket. Kjo përvoja e tij e abuzimit duhet binde në sy edhe drejtuesve të shkollës, por edhe të komunitetit përreth. Mendoj se një nga problemet kryesore është sjellja e komunitetit ndaj vajzës tani mbas kësaj situate, se mundësia për ta stigmatizuar, për ta diskriminuar dhe për ta bulluar është gjithnjë e madhe, dhe qëndrimi që do mbahet ndaj abuzuesve është shumë i rëndësishëm edhe për t'i dhënë një mësim komunitetit e kushdo që do të cënoj ose do prek atë, si më thënë, pafajësinë e një fëmije, një adoleshente, ai do të gjykohet nga shoqëria, nuk ka rëndësi vetëm nga institucionet e drejtësisë apo po do të mbajë qendrim të drejt për drejt, por kryesisht shoqëria duhet të gjykojë ata që veprojnë ashtu dhe vetveten që nuk kanë mbajtur qendrimin e duhur në kohën e duhur. Profesor Dragoti, duhet mbetëm tek ju. Shoqëria duket se i dha provat, nuk reagoi. Po si do e gjykoj, si duhet ta gjykoj tani? Nga shumë intervista që kam parë dhe dëgjuar në ato mjediset komunitar ku jeton vajza, shumë prindër shprehen që fajin e kanë prindrit që nuk kujdesen, që nuk e vëzhgojnë e tjera, që nuk e kontrollojnë e me radhë. Dhe kryesisht e vinin prindërve, ndonjë gjykonte edhe shkollën,
drejtuesit e saj ose mësuesit, por mendoj që në përgjithësi e gjithë shoqëria do të ketë nivelin e tillë të emancipimit që të mbështes veprimet e pafajësisë të kësaj moshe, njëkohësisht duke e orientuar atë drejt kontrollit vetvetes, në kuptimin që duhet të ndërgjegjësohet për sjelljen e veprimet e një, si më thënë, një abuzuesi seksual, siç ishte Eroja apo shokët e tjerë. Fakti që vajza ra pre e provokimeve dhe presionit të rriturve dhe kryesisht edhe të moshatarëve të saj, do të thotë që ajo, si më thënë, presioni i shoqërisë, presioni kulturor, presioni diskriminues ndaj një vajze që abuzohet, është kaq i madh sa e detyroi vajzën të bjerë viktimë e një pasnjëshme për herë me radhë, si më thënë, ndaj abuzuesve të mundshëm. Pra ajo, si më thënë, u zhvlerësoi edhe mohoi konceptin për veten, e uli në minimumin e mundshëm vetë respektin, duke pranuar abuzimet e të tjerëve, e të shumtëve, dhe jo vetëm një herë, me sa duket, pikërisht sepse ishte në presionin e një komuniteti të tillë paragjykues, një komuniteti kulturor që paragjykonte vajzën, paragjykon femërën që nëse ajo, prandaj ajo nguronte ta denonconte, prandaj ajo nguronte të shprehej tek prindrit, prandaj ajo nuk hapej as tek mjediset, tek trupi pedagogjik, si më thënë. Dhe kjo do të thotë që e gjithë shoqëria që është përgjegjëse për këtë, duke filluar nga prindrit, nga mësuesit, edhe deri tek shoqëria komunitare, njerëzit që jetojnë aty dhe që e njohin atë, të gjithë kanë fajin e vet në një mënyrë, në një mas caktuar, sepse ata të gjithë me qëndrimet e tyre paragjykuese ndaj vajzës dhe ndaj femrës, e kanë detyruar atë që të mos denoncojnë në një mënyrë apo në një tjetër. Ajo do binte pre bullizmit dhe diskriminimit akoma të mëtejshëm dhe prandaj u viktimizua ose pranoi të ulë vetëvlerësimin dhe të viktimizohet thjesht për shkak të paragjykimit të shoqërisë, duke filluar nga prindit e saj dhe deri tek mësuesit e saj. Edlira, në një situatë të tillë ku shoqëria jon duket se nuk reagon mirë pasi të gjithë po shkojnë me atë mendimin qoftë larg meje, a mos duhet atëherë që të ishin institucionet e ndëshkimit më të ashpra? Për shkurt, nëse ne si qytetar u pa që nuk reagojmë, atëherë duhet merret policia dhe ligjet ta shpërsohen edhe më shumë, ç'mendim ke? Po policia tani e ka filluar punën e saj, më thënë se denoncimi ka ndodhur përpara pak ditësh, kështu që është në hetime sipër, edhe shumë vonë. Në momentin kur ndërhyn policia është gjithmonë fundi, edhe pasi trauma është thelluar, edhe kur rasti mund të jetë edhe i përsëritur, dhe kjo është e frikshme. Në të ardhmen unë besoj që në qoftë se komunitetet nuk ndërgjegjësohen që të flasin dhe gjithë shumatorja e faktorëve që përmendi profesor Dragoti, nëse nuk ndërgjegjësohen, duke filluar që nga viktimat vetë që të jenë të afta që ta kapërcejnë atë murin e ndrojjes që për të folur me prindin, dhe nëse prindit nuk janë në gjendje që të kërkojnë diku ndihmë, po pastaj po ta shikojmë pak me vëmendje dhe insertin tuaj, cilët prindër, të mjerët prindër me çfarë pam aty që s'do ta kishin parë fare, me qëra fjala, prindi nuk duhet të ishte në sinkron, familja e vajzës sa një viktime që është në hetime sipër. Po ndërhyj Edlira, ishte fytyra e prindit ishte mbuluar. Është shumë e vërtetë, por ishte një intervistë e marrë në rrugë, që ne e dim nga njerëzit e medias, e dim që një intervistë e marrë në rrugë është që kamera ka shkuar mbrapa familjarit, derisa nëse duhet një intervistë të tillë, dhe unë jam dakord që të mund të merret vetëm pasi të jetë kërkuar, të jetë në praninë e një mjedis mbyllur, ku ai të ketë procesuar, që do të thotë që të ketë dhe një mesazh dhe jo vetëm të ankohet, dhe megjithatë edhe pam që zotëria kishte ato lëkundjet e tija, vështirësitë e tija, të gjitha këto duhen respektuar. Përpos këtij fakti, unë mendoj që vajza së bashku me familjen duhet së zbën që të marrin mbrojtje, nuk e di nëse do të jetë e mundur që të fillojë edhe një herë jetën normale, çfarëdo që mund të quhet normale në shkollën ku ka qenë së bashku me familjen e saj, një familje e linçuar nga të gjithë dhe e linçuar vetëm pasi e kanë parë dhe e kanë ditur me provat që jemi duke mësuar nga media, që kanë qenë në dieni të gjithë ngjarjeve që kanë çuar situatën deri këtu. Dhe për pyetjen që juve më bët nëse duhet të forcohen apo jo institucionet, unë mendoj që institucionet janë gjithmonë me vonesë, por nuk e besoj që janë jo në dieni. Madje disa herë jemi ndeshur në lajme në Shqipëri që kur
kur ka viktima të dhunës ndaj grave, dhe pastaj kur fillojmë të raportojmë se çfarë është bërë në retro, zbulohet që këto viktima kanë shkuar edhe më përpara në polici për të denoncuar dhe rastet e denoncimit në një farë mënyrë janë shpërfillur nga institucionet duke pretenduar që kështu gjithmonë femrat ose gënjejnë, ose egzagjerojnë rastin, ose nuk është e vërtetë tamam ashtu si thuhet dhe i neglizhojnë. Ky neglizhim çon në këto raste që ne shikojmë në mënyrë të përsëritur. Nëse do të merreshin seriozisht dhe nëse do të merreshin vetëm me ndëshkimin edhe me agresorët, por kurse si me viktimën, atëherë do të kishim një situatë komplet tjetër. Edhe institucionet do të ishin më të përgjegjshme, po edhe shoqëria do të ishte pak më e ndërgjegjshme edhe më aktive në denoncimin e rasteve. Pse e them këtë? Sot e ka filluar dhe dua të ndalem vetëm pak sekonda tek puna e medias, nëse më lejon Arlin. Kam parë në media sot në 21 portale ose lajm ose media tradicionale që kanë faqe në internet, në 21 prej tyre kërkojeni në Google sot këtë fjali. Vajza u dorëzua dhe kreu marrëdhënie intime. Kjo është një vrasje e disafisht për vajzën, sepse do të thotë që vajza u dorëzua. Domethënë ishte vendimi i saj, okay, hajde tani po dorëzohem, bolle durova. Gabimi numër 1, gabimi numër 2, kreu marrëdhënie intime. Domethënë kjo është një shpërfillje dhe një shkatërrim i të gjithë këto fjalëshit, së pari nuk kreu vajza u detyrua që të kryej, për keq përdorimi i gjuhës shqipe, që është kaq e bukur dhe kaq e thjeshtë, kryefjalë kallëzues kundrinor, atëherë kryefjala nuk është vajza, kryefjala është vrasësi, zotëria. Jo, bile nuk duhet të them zotëri, sa e ngre shumë në detyrë. Agresori është ai që e kreu këtë vepër të turpshme dhe duhet të fokusohet media pikërisht te ky lajm, që ky njeri kreu këtë vepër penale dhe për këtë do të ndëshkohet kaq vite. E lëm me kaq. Nuk ka nevojë për hartime, për metafora, për krahasime, për të marrë në intervistë familjen, vllajin, nga ana e viktimës kurse si, nga ana e agresorit sa të doni. E nominojmë, e gjejmë kush është, name and shame, siç është tradita angleze, ja ky është ai që e ka bërë fajin, ta ndëshkojmë ligjërisht, ta ndëshkojmë shoqërisht si të jetë më e mira që rasti të mos përsëritet. Por duke u marrë me atë që është më thjesht për të marrë, pra me viktimën, shikoni se çfarë bën media. Shikoni pak të 21 rastet kur është botuar kjo fjali tek seksioni komenteve se çfarë bëni. Dhe këto komentues nesër mund të jenë njerëz që do t'i shikojnë prapë në edicionet e lajmeve si agresor, sepse thonë e pas ka kërkuar vet. Ja këtë lloj reagimi nxisim me këtë lloj raportimi. Profesor Dragoti, rrjetet sociale janë një tregues i fortë, sidomos në raste të tilla ku shihet dhe lexohet një reagim masiv. Flitet madje duke qenë se pyeta të lirën për masat dhe ashpërsimin e ligjeve, flitet për shembull në rrjetet sociale të varet, pra përmendet dënimi me vdekje. Po. Në fakt ligji duhet unë nuk e di se çfarë qëndrimi ka ligji deri në çmas, po ligji duhet të funksionojë sa më fort në këtë raste, sepse ai është një mësim nëpërmjet ndëshkimit edukohet dhe shoqëria në vetvete dhe madje jo vetëm ata drejt për drejt abuzuesit e vajzës, po edhe ndaj shoqërisë duhet mbajtur një qëndrim ndaj shoqërisë e cila nuk e dënon dhe nuk e ndëshkon këtë lloj abuzimi, domethënë ndaj shoqërisë që është indiferente, duhet mbajtur qëndrim nga ana e medias së fjala, duke ndërgjegjësuar këtë opinion shoqëror për kulturën e pravambetur patriarkale dhe shumë paragjykuese që ndaj vajzave të kësaj moshe ose të moshave të tjera, pikërisht për faktin sepse një vajzë që denoncon një rast përdhunimi mund të paragjykohet në mjediset të tilla komunitare, në rrethet mbyllura kuptohet, në rrethet periferike të Tiranës. Kjo është ndjeshme, po edhe në rrethet të tjera jashtë Tiranës, në përfshatra për shembull, shoqëria, komuniteti ku jetojnë këto, ku rriten këta të rinj, të reja, si më thënë, është shumë paragjykues ndaj vajzave, pikërisht për faktin se mjafton që ajo të jetë përfshirë në një aferë seksuale, në një lidhje, në një intimitet saktuar, paragjykohet si e tillë dhe çdo njeri në mënyrë abuzive mund të projektojë në kulturën e vetë patriarkale mund të projektoj veten dhe qëndrimin që në banin ndaj tij dhe prandaj njerëzit bëhen paragjykues në raste të tilla. Kjo kërkon që opinioni të ndërgjegjësohet se secili mund të jetë objekti i një paragjykimi të tillë, mund të jetë dhe objekti i një viktimizimi të tillë. Dhe forca dhe kuraja që duhet të kenë të rinjtë duhet të inkurajohet pikërisht edhe nga opinioni shoqëror, forca dhe kuraja që duhet të kenë vajzat të cilat provokohen, diskriminohen ose abuzohen në mënyra të tilla.
unë e shikoj gabimin kryesor dhe atë faktorin kryesor, motivin që e shtyr vajzën të bjerë viktim, që detyroi vajzën të bjerë viktim, e një abuzimi të tillë, e shikoj pikërisht tek atmosfera mbytëse dhe paragjykuese e shoqërisë, e grupit vogël shoqëror që na rrethon, i cilin i paragjykon vajzat që mund të kenë një lidhje të caktuar ose që mund të jenë provokuar seksualisht e të tjera. Dhe për një shkak të tillë, ato shpesh mbyllen brenda vetes, detyrohen të bëjnë një gabim të parë, të pranojnë një abuzim të mundshëm, pastaj ky i pari gabim kthehet në një gabim të shumëfisht, vazhdueshëm me radhë, derisa ato viktimizohen përfundimisht. Ky është një tregues, një rast që në fakt nuk është rasti i parë që ndodh edhe në aspektin mediatik, ka ndodhur dhe në vitet të shkuara në vende në rrethet të tjera, dhe kjo tregon se vajzat në këtë moshë mund të viktimizohen maksimalisht dhe në mënyrën më të, si më thënë, më të pashmangshme, pikërisht për shkak të opinionit mbytës patriarkal që funksionon në grupet tona të vogla shoqërore. Lira, ndërkohë dëgjojmë shumë shpesh frazën se në të gjithë botën ka raste ekstreme, po megjithatë në një vend me kaq pak banorë sa jemi ne, pse duhet ketë? Dhe nëse kanë botë, pse duhet ky pra të jetë një justifikim në fund? Po në botë mund të ketë raste të ngjashme, kemi dëgjuar për raste ekstreme të tjera që nuk do t'i përmend sepse çdo gjë që përmendet në media duket sikur është manual udhëzues për agresorët edhe pastaj e përsërisin. Por në vendet e tjera nuk ka vetëm raste negative, ka edhe raste pozitive. Funksionon edhe policia në vendet e tjera, funksionon edhe shteti, funksionon institucionet, funksionon çdo gjë. Pse nuk themi edhe për ato që kështu ndodh edhe jashtë, hajde ta bëjmë ne. Pse do të marrim patjetër kopjen e keqe. Unë kuptoj shumë mirë që të kopjosh të keqen në shumë herë me thjesht, se të mundohesh të kopjosh në një të mirë që kërkon edhe mi vjeçar, edhe disa breza që të kuptohet edhe pastaj të aplikohet. Mirë po, nuk na shpëton ky justifikimi që kështu ndodh edhe në vendet e tjera dhe nuk është ndonjë gjë llahtarshme. Se prandaj mua kjo më çon prap kudëm dhëmbi vetë gjuha, edhe një politikan e ka thënë që bëhen edhe filma në Hollywood për gjëra të ngjashme, po as kjo nuk justifikon as dështimin e institucioneve shtetërore, as dështimin e komuniteteve që listoi aq mirë profesor Dragoti, dhe shumë gjëra që nuk shkojnë në vend, nuk mund të justifikojmë që kështu ndodhet edhe jashtë. Jashtë ndodhin shumë gjëra të mira që këtu pse nuk ndodhin. Pse do të ndodhin vetëm të këqijat. Secili nga segmentet që ka çuar në gjendjen ku jemi sot edhe ku shumë prindër me shumë të drejtë janë të shqetësuar jo vetëm për vajzat e tyre, por janë të shqetësuar edhe për vetë jetën e tyre, sepse ekspozohen krejt papritur edhe bëhen shembull, edhe mas 3 ditësh kjo çudi do të shuhet, siç janë shuar gjithë të tjerat, por ata do ta mbartin në shtëpinë të gjithën këtë që ka ndodhur. A është rrënjosur kjo kultura e justifikimit pas një ngjarje traumatike siç janë raste të tilla tek ne? Unë mendoj që është jo vetëm që është rrënjosur, po vazhdon që t'i hedhim ujë. Edhe ta uisim dhe ta rrisim akoma edhe më tepër, dhe sot kanë bërë një eksperiment shumë të thjeshtë në rrjetet e mia sociale. Emrin e Aishe Vatës edhe të Nazin Evishës mund ta mbajnë mend të gjithë shikuesit edhe dëgjuesit tanë, po emrat e meshkujve që e varrosën rinin edhe jetën e këtyre vajzave, i mban mend kush? E dyshoj fort. Dhe ne mbajmë mend sepse ne linçojmë dhe merremi me viktimën, nuk merremi me agresorin. Ne pra jashtë merren me agresorin, nuk merren me viktimën. Dhe ky është një ndryshim shumë i madh. Vetëm 5% e medias në botën perëndimore merret me viktimën. E kanë të ndaluar, ka 20 vite që në botën perëndimore, ku ne duam të shkojmë dhe të aderojmë, është ndaluar me ligj që të merresh me viktimën. Edhe me inicialet, jo më të gjish emrin edhe familjen, edhe të linçosh nga mbrapa dhe t'ja vësh fajin vajzës, edhe komentet ndalohen në lajmet që janë për dhunën, ose dhunën seksuale ose dhunën familjare ndaj vajzave. 95% është mbulim për agresorin dhe menjëherë lajmi fillon sa do ndëshkohet ky njeri që bëri këtë krim. Do ta shikojmë pastaj shoqërinë. Duat përfshi dhe profesor Dragotin. Profesor, çfarë vlere ka justifikimi, pra reagimi nëpërmjet justifikimit në raste të tilla në një shoqëri? Natyrisht që s'ka si vlerë, ka, do të thonë, a na sjell dëme në formimin ton, pra në evoluimin ton? Justifikimi në çdo rast, qoftë nga mjediset shoqërore që e njohin vajzën, ose nga personat përgjegjës, apo nga drejtuesit e shkollës, apo edhe nga policia dhe nga institucionet e tjera të drejtësisë, justifikimi asnjëherë nuk ka, si më thënë, nuk e zgjidh situatën, po veç tjera që edhe nuk e dukon mjaftueshëm atë, si më thënë, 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 a
pjesë shoqërisë që duhet ndihet fajtore. Në të vërtet, reagimi i saj i fortë, qëndrimi sa më i ashpër ndaj veprimit të abuzuesve seksual, do të ishte një qëndrim, si më thënë, një shfaqsim më i pranueshëm, sepse në fundit edhe ata, edhe ne jemi pjesë të kësaj shoqërie dhe si të tillë edhe ne kemi kontribuar sa duhet në vetëdijsimin apo ndërgjegjësimin e një opinioni shoqëror, i cili në fakt është një proces jo i lehtë dhe jo i shkurtër, ai është afatgjatë, por në vetvete ata që kryen një detyrë dhe një profesion të caktuar, që paguhen për një gjë të tillë, dhe shoqëria i ka besuar një detyrë të tillë, me fjalë të menaxhojnë, të orientojnë, të kontrollojnë në kuptimin të kujdesen për dhe të mbështesin mbarvajtjen e adoleshentëve, të rinjve, e vajzave, duhet patjetër që të mbajnë përgjegjësi për pavarësisht se nuk kanë lidhje drejt për drejt me të, kanë një lidhje tërthort. Ashtu siç tha Lira më parë, që edhe policia duhet të reagojë në mënyrë më të fortë, më të ashpër, të fokusohet, të jetë më përqendruar pikërisht në këtë aspekt. Por edhe ato strukturat e tjera të drejtësisë, që nga prokuroria deri te gjykata, duhet të mbajnë qëndrimin maksimal të patolerueshëm, sepse një raste të tilla janë raste që edukojnë ose për mirë ose për keq. Megjithatë, qëndrimi i vendosur dhe i drejt për drejt i personave që kanë përgjegjësi për, si më thënë, për mbarvajtjen dhe për mbështetjen e qytetarëve dhe aq më tepër të brezit të ri, duhet patjetër që të jenë qëndrime të përgjegjshme deri në fund. Të mos harrojmë edhe pasojat, profesor, që le kjo ngjarjen pas. Tek vajza nuk diskutohet sepse ajo ka raportime që ka tentuar të vetvritet disa herë, po edhe gjithë pjesa e shëndoshë e shoqërisë duket se tronditet kur dëgjon këto raste. Si mund t'i kapërdoj shoqëria? Kjo është vërtet shumë e rëndësishme. Pasojat që mund të ketë që ka një situatë të tillë viktima janë shumë janë të çastit, të sotme, po janë dhe afatgjata, janë dhe një kohë ato zgjasin në kohë, sepse janë çrregullimet stresit posttraumatik, mund të arrijnë deri në nivelet depresionit ose në nivelet e viktimizimit të vetes e tjera, të cilat, domethënë, ajo do të jetë vazhdimisht në objekt i vëmendjes dhe i kujdesit organeve dhe institucioneve që duhet kujdesen pikërisht për këtë, siç janë strukturat pranë sistemit drejtësisë, por edhe njëkohësisht edhe mbështetja psikosociale domosdoshme që duhet ofrohet nga strukturat përkatëse është e domosdoshme, sepse mbështetja dhe ngrohtësia që duhet gjejë viktima do të shoqërohet po ashtu edhe me një mundësi për të përfshirë në një realitet të ri, të ndryshëm nga i pari, në mënyrë që ta fshijë gradualisht, se gjurmë të tilla nuk shihen kollaj dhe kjo mbeten shumë thellë ato janë një vatër stresi i vazhdueshëm për një kohë të gjatë dhe ato mund të edukojnë dhe mekanizmat e sjelljes në moshën e rritur dhe prandaj është domosdoshme që ndërhyrja psikosociale është shumë e nevojshme dhe emergjente në këtë rast. Diçka të fundit për të dy, Edlira, si mund t'i gëlltisë ajo pjesë shëndosh e shoqërisë në ngjarje të tilla? Çfarë mund t'ju themi fëmijëve, sepse besoj ndikojnë edhe ata? Unë do uroja dhe shpresoja lutesha të mos i gëlltisim, se po i gëlltiti dhe ajo pjesë e shëndosh e shoqërisë atëherë na mori lumi fare. Në kuptimin që të nxjerrim dhe një mësim nga gjithë. Okej, atëherë në këtë kuptim duhet ta shikojmë kështu. Secili do shikojë rolin e vet, madje apo të vogël në atë pozicionin që i është dhënë që mundet që të thotë një fjalë që ndikon ose që të bëjë një veprim, akoma më mirë, të bëjë një veprim që mund të ketë një ndikim pozitiv dhe të na lëvizë nga kjo apati. Unë do thoya për shembull, për çfarë na takon në rolin qoftë në komunikimin me studentët, qoftë në komunikimin mediatik, si mund ta amortizonte disi media këtë lloj ngjarje dhe si mund të shtynte, se qëllimi përfundimtar i gjithë neve është që raste të tilla të denoncohen. Nëse janë aty akoma vajza që janë duke pësuar trauma të tilla, duhet që të vinë përpara dhe të denoncojnë ose të flasin me njerëzit që mund t'i çojnë në dyert e drejtësisë. Dhe çfarë mund të bëjmë ne që kjo të ndodhi? Në vend që t'i trembim dhe t'i viktimizojmë dhe t'i themi shiko se çfarë tmerrje është, unë do ta çoja nesër
lajmëron tek shkolla duke mësuar tek rajoni i policisë, nëse kjo familje është marrë në mbrojtje, ku mund të çohet, cilat janë resurset për ngjarje të tilla, çfarë ndodh më mbrapa, të mos merremi vetëm të fokusohemi te ajo që ka ndodhur tani, ta shikojmë në një kontekst pak më të gjerë. A ka psikologe apo sociologe dhe çfarë shërbime psikosociale janë duke i ofruar viktimës, por edhe familjarëve? Të mos harrojmë që tani kjo është një dramë familjare, nuk është më dramë individuale, është dramë shoqërore në fakt, po ndash ta kuptojmë në mos jo. Dhe do të merresha me këto anë që amortizojnë disi dhe japin një çik shpresë dhe shtys të tjerave që janë duke vuajtur që të thonë, aha, okay, paska një dritje shtile dhe mund ta bëj edhe unë këtë, nuk është se vetëm do përfundoj në të gjitha gazetat edhe mediat edhe gojët e Shqipërisë. Profesor Dragoti, e njëjta pyetje edhe për ju, pra mund ta kapërdi shoqëria këtë, pra si ndikon dhe pjesën e shëndosh të saj? Që unë do fokusosha, ose mesazhin tim më do drejtoja kryesisht vajzave të kësaj moshe, po dhe të moshave të tjera. Është shumë e nevojshme që ato të respektojnë veten, të vlerësojnë veten, të duan veten, të ndihen të lira dhe të denoncojnë në çdo rast, të marrin guximin dhe të kapërcejnë çdo gjë, duke përballuar atë, duke denoncuar, duke deklaruar, duke hapur në shoqëri, në ambientet përkatëse, nuk humbet duke ndarë problemin me të tjerët, humbet duke mbajtur brenda vetes, sepse problemi atëherë rritet më shumë kur mbahet brenda vetes dhe nuk e ndan me të tjerët. Rritet më shumë dhe kthehet në një gabim shumë të madh, i cili të kushton edhe gjatë gjithë jetës. Prandaj është domosdoshme që secili të ndiej vlerat e veta dhe të ndihet i lirë për të shfaqur, për të shprehur, për të hapur problemet, për të denoncuar ato, sepse nuk mund të shmangesh dhe të menaxhosh veten në situata të panjohura, në situata që ti nuk e mundësinë të parashikosh. Mundësia më e madhe është të jesh transparent, të hapesh, pavarësisht nga kultura patriarkale që të rrethon, pavarësisht nga qëndrimet bulliste të mjedisit shoqëror apo të fqinjve apo të lagjes, por mjafton deklarimi, hapja, denoncimi është një vlerësim i vetes, nuk është zhvlerësim. Dhe më shumë e lartëson veten dhe më shumë i jep ose i tregon të tjerëve se ti je njeri që meriton më shumë, më tepër vëmendje e të tjera. Prandaj do të thosha që edhe shoqëria do të ballafaqohej me një hapje të tillë, do të ishte me, si më thënë, me dorëzuar përpara qëndrimeve autoritariste diskriminuese ndaj femrës. Unë ju falenderoj të dyve që ishit pjesë e kësaj bisede dhe përcollët dhe mesazhet. Faleminderit shumë. Vajza mos keni frikë, flisni. Po. Një raport i qendrës për mbrojtjen e fëmijëve në Shqipëri ka konstatuar se gjatë 18 muajve të kaluar plot 66 fëmijë kanë përjetuar ngacmim dhe dhunë seksuale dhe gjithashtu fizike. Qendra i sugjeron institucioneve shtetërore miratimin e një protokolli të trajtimit të rasteve të fëmijëve viktima të dhunës seksuale. Plot 66 fëmijë kanë rënë prej ngacmimit dhe dhunës seksuale nga persona të afërt apo janë dhunuar fizikisht nga familjarët e tyre prej 1 janarit 2019 deri në 1 qershor 2020 në vend. Shifra në fjalë është pjesë e përfundimeve të një studimi të CRCA, Qendrës për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve në Shqipëri. Në 18 muajt e monitorimit, llojet e abuzimeve me të miturit janë nga ngacmimet seksuale tek përndjekjet dhe tek dhuna seksuale. Mes rasteve të identifikuara është edhe ai i qershorit 2019 në Fier, ku një e mitur 10 vjeçare është dhunuar seksualisht nga një 67 vjeçar. Harta gjeografike e abuzimeve seksuale me të miturit shtrihet nga Tirana në qytetet më të mëdha të vendit si Durrës, Vlorë, Shkodër, por edhe në qytete të njohura për nivel të ulët të kriminalitetit si Librazhdi dhe Përmeti. CRCA kërkon nga institucionet në vend ndryshim rrënjësor të qasjes që sistemi i drejtësisë dhe i mbrojtjes së fëmijëve ka ndaj fëmijëve viktima të dhunës seksuale. Njëkohësisht, kërkohet dëmshpërblim për ta dhe miratim të një protokolli të trajtimit të rasteve të fëmijëve viktima të dhunës seksuale, të detyrueshëm për të zbatuar nga të gjitha institucionet publike që kanë kontakt me fëmijët e abuzuar dhe kanë për detyrë mbrojtjen e tyre. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, do të kthehemi pas pak.
Në 2020, kultivimi i kanabisit pritet të pësojë rritje krahasuar me vitet e kaluara. Në një raport të Qendrës Europiane të Monitorimit të Drograve në bashkëpunim me Interpolin, thuhet se Shqipëria është vendi kryesor që furnizon Europën me kanabis, ndërsa krahas prodhimit edhe çmimit do të pësojë rritje. Kultivimi i kanabisit në Shqipëri pritet që të pësojë rritje në vitin 2020. Në këtë përfundim ka dalë Qendra Europiane për Monitorimin e Drogave në bashkëpunim me Europol. Ndër të tjera, në raport thuhet se një nga arsyet përse pritet të rritet mbjellja e lëndës narkotike është përqendrimi i agjencive ligjzbatuese në ruajtjen e masave kufizuese kundër përhapjes së COVID-19. Një tjetër arsye që grupet kriminale kanë tendencë të rrisin kultivimin është dhe mungesa e shashit në tregjet europiane pas pandemisë, gjë që ka sjellë dhe rritjen e çmimit në shumë shtete europiane. Në raport thuhet se Shqipëria është një nga prodhuesit më të mëdhenj të kanabisit të trafikuar në Bashkimin Evropian, kjo nisur nga sekuestrimi i sasive të mëdha të lëndës narkotike, që nisej nga Shqipëria me destinacion BE-n. Në Itali gjatë 2016 u sekuestruan 48 ton kanabis, ndërsa një vit më vonë u kapën më shumë se 2 fishi rreth 90 ton. Në raport sqarohen dhe rrugët që ndjek trafiku i kanabisit. Korridori jugor kalon përmes Greqisë, Shqipërisë dhe Italisë, duke përdorur transportin detar dhe atë toksor. Një tjetër rrugë është ajri përmes përdorimit të avionëve sportiv. Edhe policia dhe prokuroria shqiptare në raportin e vitit 2019 thonë se kultivimi i hashashit ka pësuar rritje në vendin tonë. Presidenti i Republikës Ilir Meta reagoi në rrjetet sociale pas publikimit të raportit të Qendrës Evropiane të Drograve, duke e cilësuar si një këmban alarmi. Meta shkruan se përqendrimi i Policisë Shtetit, Shërbimit Informativ Shtetëror, Prokurorisë dhe agjencive ligjzbatuese në luftën kundër kanabisit është i domosdoshëm. Sipas tij, ky raport duhet të zgjojë dhe të bashkojë të gjitha forcat dhe përpjekjet për të mos lejuar kurrë më përsëritjen e këtij fenomeni kanceroz për shoqërinë që aq shumë e ka dëmtuar imazhin e Shqipërisë. Presidenti thekson se lufta kundër kanabisit është kusht për integrimin evropian dhe çdo neglizhencë në këtë drejtim do të kishte pasoja tepër të rënda për të ardhmen e vendit. Në pritje të rishikimit të buxhetit nga Ministria e Financave, është Banka e Shqipërisë institucioni i parë zyrtar në vend që bën një parashikim për ecurinë e ekonomisë këtë vit. Guvernatori Gent Sejko deklaroi se sipas skenarit bazë, vendi do të pësojë një recesion prej 6%. Pas ndërkombëtarëve dhe institucionet zyrtare në Shqipëri japin parashikimet e tyre për ecurinë e ekonomisë gjatë vitit 2020, sipas Bankës së Shqipërisë, si pasojë e krizës së COVID-19, vendi këtë vit do të pësojë një recesion prej 6%. Për guvernatorin Gent Sejko, ndikimi negativ do të jetë më i lartë nëse do të ketë një rimbyllje të ekonomisë si pasojë një vale të dytë infektimesh. Por parashikimi që i Bankës Shqipërisë, hyni si Bankë Shqipëria, është që viti 2020 do të ketë një recesion prej 6%. Kemi dhe rishikim të shifrave, shpresojmë për më të mirë, por gjithsesi ky është parashikimi për momentin dhe rikthimi i rritjes ekonomike do të kemi një rritje të fortë ekonomike nëse nuk kemi kthim të pandemisë në vitin 2021 dhe pastaj do të vazhdojë një rritje ekonomike më e ulët në vitet, por do të vazhdojë me rritje. Guvernatori bëri parashikime edhe për sistemin bankar, i cili sipas tij nuk do t'i shpëtojë pasojave të krizës. Kjo situatë sigurisht do të ndikojë fort dhe tek performanca e sistemit bankar, si lidhur me ecurinë e kreditimit, ashtu dhe me kredit me probleme. Natyrisht që zinxhiri i prodhimit është goditur, mund të kputet në vende, bizneset e mëdha të vogla të mesme do të kenë vështirësitë e tyre dhe sigurisht që shumë nga këto biznese do të duhet bashkëpunojnë ngushtë me bankat për të riskeduluar planet e tyre financiare, por jemi herët për të folur se sa do të jetë efekti negativ, se patjetër që do të jetë negativ, si në kredit me probleme, ashtu dhe rritjen e kreditimit. Gjatë raportimit mbi veprimtarinë e Bankës së Shqipërisë në Komisionin e Ekonomisë, Sejko dha të dhëna edhe mbi shtyrjen e pagesës së kësteve të kredive. Deri më tani nga kjo lehtësi kanë përfituar mbi 23.000 klientë, që zën gjysmën e portofolit të kredisë në Shqipëri, ose ndryshe 2 miliardë euro.
Qeveria ka pranuar rrezikun e rritjes së varfërisë në Shqipëri, alarmi ngritur nga Banka Botërore, sipas së cilës rreth 200.000 individ mund të preken ndjeshëm nga efektet e Covid-19. Arben Ahmetaj, ministri i përgjegjës për menaxhimin e pandemisë, tha se ekzekutivi po punon për planin e ri më këmbësisë ekonomike që do të zyrtarizohet në fund të qershorit. Ajo që paralajmëron Banka Botërore i referohet vitit 2012. Pra, sipas skenarit të parë, thot Banka Botërore, varfëria do të mund të arrinte në nivelin e vitit 2012, ku është lugina me thellë e varfërisë. Dhe dua të kujtoj qytetarët, pavarësisht vështirësisë që ndodhemi, që diferenca midis 2012-s dhe ditës së sotme është atëherën nuk kishte krizë, atëherën kishte keq menaxhim të një qeverie të atëhershme që e zhyti vendin në varfërinë më të madhe historike që pas 96-97-ës që sërish pronësinë e kanë vetë. Ne sigurisht që jemi të alertuar, jemi të përgatitur dhe ndërkohë shumë shpejt do të prezantojmë planin ton të ringritjes ekonomike. Përgjaken sërish protestat me sfond racor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 3 persona humbën jetën dhe disa policë mbetën të plagosur në natën e 6 të manifestimeve. Ndërkohë ka pasur edhe protesta paqësore, të cilave u janë bashkuar edhe agent të shumt në New York, Washington, Chicago dhe Atlanta. Dyqanet në shtetet e ndryshme amerikane pastruan rrëmuje në lëng pas nga protestat e dhunshme të një natë më parë. Xhama të thyer, mallra të plaçkitura dhe biznese të djegura plotësisht. Kjo është panorama që erdhi nga Shtetet e Bashkuara mëngjesin e së hënës. Trazirat janë pjesë e zemërimit mbar popullor që nisi si lëvizje për të kërkuar drejtësi për George Floyd, afroamerikanin që humbi jetën pas arrestimit të dhunshëm nga policia e Minneapolis. Tashmë situata ka dalë jashtë çdo kontrolli, po ashtu edhe kundërpërgjigja e gardës kombëtare. Në manifestimet e fundit, 3 persona mbetën të vrarë dhe disa agent policie u plagosën gjatë shkëmbimeve të ndryshme me armëzjarri në Iowa dhe në Kentucky. Në të gjithë territorin amerikan ka pasur edhe qindra të arrestuar për shkak të përleshjeve të dhunshme. Megjithatë, raportohen edhe shembuj pozitiv me manifestime paqësore, pjesës së cilave janë bërë edhe grupe të ndryshme policore. Në New York, protestuesit dhe policia u ulën në gjunjë në nder të George Floyd. Ne jemi paqësor, përfaqësojmë New Yorkun, një komunitet të dashur dhe paqësor. Shembuj të tillë nga policia amerikane janë raportuar edhe në Washington, Chicago dhe Atlanta. Agentët nuk i kërkonin manifestuesve që të shpërndaheshin, por të qëndronin në rrugë për të kërkuar të drejtat e tyre, sepse ajo që i ndodhi Floyd nuk duhet të përsëritet më. Por sigurisht duhet që organizimi i tyre të ishte paqësor. Ndërkohë, Donald Trump, tepër i nxehur nga protestat e dhunshme në 10 shtete, u kërkoi guvernatorëve një kundërpërgjigje më të ashpër për të ruajtur ligjin e rendin publik. Kreu i Shtëpisë së Bardhë me anë të një videokonference tha se manifestuesit e dhunshëm duhet të shënjestrohen në mënyrë agresive për t'i dhënë fund trazirave. Ju duhet të dominoni protestat ose të dukeni si budallënj, duhet të arrestoni qytetari, ishte urdhri i Trump nga dhoma e emergjencave në Shtëpinë e Bardhë. Ai shprehu gjithashtu bindjen e tij se kjo dhunë po nxitet nga e majta radikale. Kjo është një lëvizje dhe nëse nuk e shuani, do të bëhet shumë më keq, thekson Trump duke u përsëritur guvernatorëve se është përgjegjësia e tyre për të shuar trazirat. Mediat kroate kanë publikuar video në incidentit mes futbollistit shqiptar Eros Grezda dhe serbit Antonio Colak me njëherë pas sfidës së kupës mes Osijekut dhe Rijekës. Nga pamje duket qartë se Gjakovari pas një provokimit lojtarit kundërshtar ka goditur atë me grusht. Në faqen zyrtare të Osijek, Grezda ka deklaruar edhe arsyeën e këtij incidenti. Sipas tij ka qenë futbollisti serb që ka thyer Grezdën si në aspektin personal, ashtu edhe në atë kombëtar. Ka qenë sulmuesi Colak që ka provokuar, ndërsa Grezda këmbul se do të marrë të gjitha hapat ligjore për të mbrojtur veten dhe nderin. Kodi i etikës së futbollit kroate
parashikon se nëse një lojtar godet fizikisht kundërshtarin, pezullohet 2 deri në 6 ndeshje dhe nëse shkalla e dëmtimit është e rëndë, përjashtohet për 6 muaj nga futbolli. Covid-19 ka trokitur edhe në futbollin maqedonas. Nga testimet e kryera, 2 antarë të klubit Shkëndia rezultuan pozitiv me koronavirus, ndërkohë edhe 4 pjesëtar të klubit Renova kanë rezultuar pozitiv ndaj virusit që ka shkaktuar pandemin globale. Të gjithë këta persona janë izoluar menjëherë, ndërsa skuadrat vijojnë përgatitjet, edhe pse nuk bëhet i ditur identiteti të prekurve. Të 2 klubet nga Tetova kanë deklaruar se kanë nisur procedurat për të kryer testimet e dyta të antarëve që rezultojnë pozitiv. Me këto informacione kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative. Përpara se të ndajemi si gjithnjë, ju kujtoj të klikoni faqen tonë të internetit @2cnn.com. Do të gjeni aty të përditësuara zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.